faster. Boom, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm boom, going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Boom, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm boom, going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. This will let it go. I can let it go. This will let it go. I can let it go. You think I'm too much? Because I'm too much. Don't you gotta go? Cause I gotta go. Let it drive on full power. Never hit the brakes. No karma. I gotta go. I gotta get. I'm on my way to get the full power. Run the game. First place. MVP. I say GG. And even if you still don't get it, just wait. I'm about to go like bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. Zonja dhe zotrin, ne jemi gati të lëshojmë Luanët në zemër Luana. Dhe për të prezentuar ata, vjen në sken Luana Vjollca. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit, ju rujt zoti. Jam qasë zemër. Ashtu dhe. Ashtu, ashtu, fort. Pet, gjithë. Ku e një atje lëndër? Shambut. Ta u qasë zemër. Ja. E, ju rujt zoti. E, e gjovën? A, faleminderit. Ma, ma, qa respekti, qa respekti. Po qa respekti. E, ju rujt zoti. Sot Luana ka lëshu Luanët. E, si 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 pjallë shpet. Luana të lëshoj Luanët. E, o sot. Më vje kesh. E. Se, si gjakjo, Luana ka lëshu Luanët. Si pjallë shpet, pra, si këto pjallë shpet. Luana ka lëshu e Luanët të këshu. Gjise si, mi mbrëma gjithve dhe Luana sot nuk vjen sepse është shumë smurë. Jo, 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 e, o, o, një gjithë, gjithë. Shkemi qatë imbe. E, vunere, javën e kalume, plasën, shpërthyn, portalet, njona tjetra, në gjëndje të rëndë shëndetsove, Luana Vjollca prezenton spektaklin, njona tjetra. Amone, si kur vetëm ajo smurë, si kur vetëm ajo smurë. Ne pëthim qafën këtu, e në shpërshpërsh. Shikojeni në aspektin pozitiv, sepse dhe e prezentojmë unë dhe Olsi. Më falni se kishte një keshkuptim, ju lutem shumë, kishte një keshkuptim. Dhe e prezentojmë unë dhe Besi. Avash, priti sekund. Që, i sekund, se, është ju, unë dhe Olsi, se tjetë për mosh, jam veti pari, a kupto? A, vashë që i ka qëtë. Jam, ja, kush do prezentoj, kush do prezentoj, kush do prezentoj? I shive vete, i shive vete. Hadi, shive vete, shive vete. Hidhu, hidhu. Vje keq, vje keq, vje keq. E rëndësish mërë që do e prezentoj mbash, edhe nuk do e prezentoj ajo me atë zërin. E ke burë, Olsë, unë nuk e di se kush i thot prezentuse asaj. Prezentuse. Shlidhe ajo ka me moderimin ajo. Po mira e po. Shlidhe ka ajo. Ka impakti ka. Pa lidhje fare. Kur ka impakt ajo. Luana. Zot. Kampana e. Ma turp. Nuk kom pa. Nuk kom pa me i herë. Po ti tush, moderatore Luanës. Luanër. Ate gjë po diskutoshin sa moderatore e mirë jeti. Nuk ka matë mirë. Matë bukur, më të hish me për ekranin, s'kena pak. Nuk e mirë. Si si vjetur, më nuk u zonë robit të smuret, të marri një ditë pushim, se ju të merkeni dhe skenën, të merkeni dhe emisioni, për të pas keni qenë më. A i mi futit gjithë. Quna, qetësoni, e programi e ka emrin Zemër Luana. Po mi ma ti ndryshoj me emrin. Si e? Ja bëjmë zemër Beso. A, ba, ba, sa keqa. Po zemër Olso, sa bukur gja. Jo, po zemër Mëso. Është zemër Luana, sepse këj program, po, për të gjithë ju, këj program nuk do ishte sukses pa këto komponent. Pa ju të dy Luanët e mi, pikës pari, pa Luanët tanë që është publiku pikës dyti. A te po thonim, dhe nuk po diskutonim. Olsi, një drejtu e se mirë, disë të andaj suksesin. Tani, a mund të bëjmë një gratifikim të madhe për këta dy super çunat e mi, për zemër Luana të kuqe dhe zemër Luana të verdhë, se kjo hapje për ta u bë, dhe me të vërtet nuk më lanë kohë të bësha gati, që dola kështu këtë herë, si për
si kështu, pijamet e festave. Mund t'i kapni, mund t'i kapni një plan Luanës dhe ja mërmiq, mos u vononi kurrë në punë. Dhe përveç kësaj, përveç kësaj, këto papuçet do t'i mbash gjatë gjithë puntatës. Ah, të lutem, i kapni një plan detaj, janë me Simba. Ah, sa bukur! Se nuk ishte olë që gje! Ata, më... Edhe papuqët janë me zemër Luana. Ah, tani, me qenë se e keni rëmbyrë sonë të skenën, dhe unë vazhdoj të jemë sëmur, dhe ju të dy më pasë sa e sëmur isha në grim. Luana, për para se të jute në registrim, që ta din gjithë, e kemi gjithë në grim me dy sërume. Që ta din. Jo, nuk është përqesh, është e vërtet. Nuk po bënë umor. Jo, vetëm tani s'po bëjë umor. Dhe me qenë si ju keni shumë energji dhe unë kam më pak energji se ju sonte, unë po iki të bëhem gati. E kemë duart sigur të Luana. Ju keni tëftuarit, okej? Shumë e keti po ikën, që se merë dhe këte? Tani pare, e për balon tot? Jemi regu. Natën, natën. Arsh, shnosh. Hajde, Luana, hajde. Arsh, shnosh. Arsh, shnosh! O, Luana, aty është trau, këtej! Se është trau aty, thashtë se doli iku. Po tani, pa unë burkohën do prezentoj një nga të ftuarit e mi dhe pas taj do vazhdoj me radhë. Dhe e para është, korçare, ti e nuri bukurisë shqiptare. Ashtu si që shkënduar për të, ashtu edhe ajo ka ndezur skenat me këngët e saj, një nga gratë shqiptare më të sukseshme dhe të bukura, për para jush, Eli... Kushe, kushe! Falemderit. Ajo nuk i trembet skenës, asë nuk ndalit së pyëturi ku je, por sonte duhet ta pyësim ne se ku ka qënë gjithë këto ko, mirë presim, e Neda... Marina! Yeah! Go! Tani grupi verë do përvajsohet në ndryshe komplet, tani do ndryshojmë komplet atmosferë nga 1000 lekë që i përfundoj në gips. Njetë si reper i ri, por tashmë është futur koke këm në botën e reperve duke nërë mëruar shumë hite, vjen në skenë, Mato! Atër! Një reper i cili ka dalë jashtë do parashikimi, për herë të parë në një studio televizive në Shqipëri, ekskluzivisht në zemër Luana, mirë presim atë që theu rrjetin, dhe si që ju gjithë e njihni, Marini, you know! Një ndër vajzat më simpatike nga Kosova, e cila numëron tashmë këngë bashkëpunime mjaftë të sukseshme, bëni gati pistolet se vjen në skenë Diona Fona! Atër, sa ere shohim, ja jep zemra raktak, gjithmoni kujdesim për cilë muzikë të mirë, a i është gati për ndezur skenën, edhe sonde në zemër Luana, Mateus! Dhe tani, për ta shoqëru me muzik të dyja grupet, jo vetëm një grup, ta që si të prezentoj vetëm timin, një ndër zërat ikonik në gjithë trevat shqiptare, eftuar si këngëtare speciale në zemër Luana, mirë presim në skenë, Albina Kelmendin! Përshtate më mirë kjo këngë vetë zotës së shpis, sepse hoqë i sërumi nga dora dhe tha do vit direk e emisioni, tha se nuk e lejt do të që. Dhe ka ardhë Luana Vjolca!
sa bukur të të ftojnë në programin tënd. Nuk ishim keq. Nuk ishim keq. Shqyr sigar shnosh. Ah, u tani gjajun. Po priti herë, po çfarë duart të kthe për mua? Po një duart të kthe për këta ftuarit e mi njerëz që e kanë. Kë pas kam sonte në skenë. Zjarr. Oh, sa të bukur. Dhe un më në fund kam marr veten, le të themi, kështu që zërin e kam më mirë, e kam më mirë. Zërin sot e ke më mirë, ke zbrit. Ku jam sot? Nga sa nga sa do të jokam në dom makashi. Ej, po se nuk po ka loka kjo, ky virus, sa që nga të shkuara edhe nëse ka njerëz të tjerë që janë në gjendjen time. Kështu që na mirë kuptoni sërish dhe do ecim se jemi zjarr për lojrat edhe çfarë kemi sonte. Domethënë, këtë ky program jo nuk e di që sa vjen edhe kemi edhe më shumë të ftuar, edhe më shumë këngëtar, nuk e di ku do e gjejmë kohën televizive në fakt që të këndojnë të gjithë se kanë gjithë hite. Po të gjithë do këndojnë. Këtë ju premtojmë domethënë. Edhe Besi, edhe Besi shkëntar. Edhe Besi, edhe Besi. Ke dhe Olsin aty. Ke dhe Luanën. Që e kemi panin këngëtarë gjithë. Ka Filipi në fund. Po, ty të kam timin, ty të kolajnë. Edhe në ty timen kam. Ju jeni që ka bashkëpunim i fundit kështu, a? I shumë kundit, ka të gjashtë vite, por e keni kimin, e keni kimin, a? Në kena fizik, kimi, matematik. Me qenë të jemi të tëftuarit, në fakt, unë duat të përfitoj nga rasin në këtë hapje të programit, edhe të falendoj të gjitha ta që shprejnë dëshirin që tjenë në zemër Luana, jam mirë njën se pa funësisht, dhe po, do e bëjmë aj gjatë programin dhe sezonin, sa t'ju kemi të gjithve. Mirë, po mvret stafi. Mirë, do... Do hapim një peticion. Do më dhënë, në këtë moment, të gjithë shqiptarë që më në ndjekin, aty të zemër Luana në për faqet tona në Instagram, në Facebook, ku do, të votojnë se sa gjatë duan të shojnë zemër Luana në ekran. Deri në fund sezonit të... Deri në qeshorë. 36. Deri në korik. Kemi shumë të tuha më më. A shumë kemi? Ka ishë në vratë kampionati italian mërë, që dëmë në lënë ti. E, po është për duar tërkitur që në një program të tjilë, të ftuarit vinë me qef, vinë me energjit mirë. Ku e kamë në Golden Eagle-in tim, të bëjmë në suar qëtë për gjithë shqiptarit dhe për gjithë ftuarit? Hape, o që hape. Në faktu kujdesa më shumë që ja u beja gadë të ftuarve, si që Gëzuar publiku, produkti gjithë shqiptarve, në mbi 30 vëndët e botës që rajep ka shumë energji edhe freski. Opa, gëzuar. Ka një energji shumë pozitive sot orkestra, nuk e di shumë happy sot. Po, ka i nur, ka i nur. Orkestra ka një nur. Vetëm orkestra apo një... Jo, vetëm orkestra, po zemë. E gjithë orkestra. Ku ti gjë, unë qa thashu të ashtë? Po, Mateo, shumë se qesh. Tani, do e cimë nërën e parë, së shumë e zjatëm. Do luaj me li, sonte? Vazhdo, jepi. Me energji, për një zë që ti se dhe fjalla zemër bëhet emër, që do të thot, tek muri joni shkronjave, do plësojmë shumë fjallë qëftare, se kemi shumë qef që edhe të kemi erë pasire këshu nga këto lora që në japin i qik edhe kultur në dërë të tjera, një informatik në dërë të tjera. Unë do i them alfabetin, ma a ishë alfabet sa di, dhe me dhe. Bo unë i gati të më thoni stop, skuadra e verë. Që të shkronja juaj, ma të shkronjë duhet të plëconi shumë fjallë. Të njëtë njëtë do me pas pak me skuadrën e kuqe. Si fillim, po filloj alfabetin vëtëm për skuadrën e verë. A! Stop! Kë! Kë? Po! Sa shpit shkuve? Sa u përshtat me mu, u përshtat shumë me mu! Sa shpit shkuve? Po për e, më letëm përfajsoj mirë këtë! Unë me tëj që kjo shkrojnë, nuk në është da nuk është shumë e shtenjë, por i shkon format. Po i shkon formatit tim, nuk është shkrojnë një lirë, por... A, përkër! A, Miljana... Eci me skuadrën e kuqe. Oke. Më le pak me gjatë. A! Kë prap, stop më vlaj, stop. Nalo, aty, nalo. Pë. Qa shkon njëre? Pë. Pë. Edhe kjo i shkon në matë. Si u bëm kusot. E, i sekund, i sekund, i sekund, i sekund, më falj, më falj. Ka lezet më vlaj, ja. E shty polësi, i kokin, i kërja. E shty pjedri, ka lezet ke për. Okej, a drejtojmë të muri joni shkronjave? Direkt. Shpejt e shpejt, ju lutem na që përro. Në për të punkin ardhë. Oke, jemi pozicionuar të këmurin shkronjave dhe si që shini, Katerina Jon nga skuadra, balerina Jon fantastike nga skuadra e verë dhe ka vendosu shkronjën kë këtu Olci, këtu afrë Olcit. Dhe Este Lion e Dashur nga skuadra e kuqe e ka vendosu shkronjën për. Që do thot për skuadra tona, duhet të ndërtoni aj shumë fjalë, Marine mos vidhë këtu në sytim, se unë të shoh, duhet të ndërtoni sa më shumë fjalë me të njëtën shkronjë.
Pra si fjallë kryq, okej? 120 sekunda ko, kush nërton më shumë fjallë, ka më shumë pikë për skuadrën, se cila fjallë ka 10 pikë. Pa, hëm praf! Eci, muzik! Kape in, kape in. E, mos o rrëni, mos o rrëni. Vajti, ma, ma, ma. Sekund. Kuq mi! Naja, naja. Kuq, kuq mi! E, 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 e! Jeni e! I ka në të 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 Ja, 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 Shklan! Ma gjeni në, në, në! Ja i, ja i, ja i, ja i! Ja, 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 ja! Ja i, ja i! Ja me an, an, an! Ko? Nja, nja! Ja, ja, ja! Kort! Kort! Asha! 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 Jo, jo, jo! Asha! Qëmi këmë? 30 sekundat e fundit! Shmejtoni! Vefajle! Ukla! Ka gjopë! Ka pe i! E kjeri jo! Pozicionojme që të lezojmë pak shpite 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 Bravo, bravo. Le të shihim, kjo do të thotë që je korrekt. Merri dhe mirë. Inshallah s'ke dorë dhe mpik, na pikët. E lajmëroi njërin që ka mbaru. Lajmëroi njërin që ka mbaru. Mbar mirë, është vën kjo vëja. Po nuk quhet, nuk quhet. Jo, jo. Ja, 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 nuk i quaj ta. Nuk i quaj ta. Okej. A mund të kemi fjalën për Patjetër. Patjetër, ne si fillim bashkë me grupin tim prestigjioz, kemi bërë kuqe, kuqe. Kuqe. Ja këtë të kuar skuadrës tënde të preferuar. Kuqe. Klan. Televizioni më i mirë Shqipëri, Klan. Okej. Ha, ishte për, ishte për. E për, e për, e për. Ha? Shre kjeti, aty ku puna ti është më i mirë. Gjaj që kësë servin. Me aty që puna i është më i mirë. Gjaj që kësë. E kam veqët. Atere, kemi kukla. A, mëse. Kukla. Do, zotë, thashtë që kemi shkryt. Kukla. A, e pra se mu duk si... Ku je pra? Kushe, kukla, klan, korqë, klima, kali. Kuqe. Kukla, klan, kirbi. A e një kirbi, që fjallë është? O, është kirbi e shokë. Po pasi shokë, si se ti di qa është kirbi. Ka pas e mën kirbi. Qa është kirbi, mi gotë? Emër. Po s'pa e mërë përveqëma. E që mërë? Ja, ja, emër, shuët. Fizi sa të mërë përveqëma. Atere, kemi klima, king, kali. Nuk është fjallë shqipa. King, është anglisht me. King. Edhe... Korqë, dhe shkëti veteri Elifara. Elifara, Sakini, Elifara, Korqë, bravo, okej. Më numëro pak sa ke? Atër, kemi pisha, një, pema, shuat ajo aje se është vë. Kushë? Ja, ja, shuat ajo. Dhe i të ku? Êshtë vë më. Êshtë a, po i kara rrypi i mesët. Jepi besi. Atër, pritë. Pritë. Pritë, pritë. Pritë, pritë. Pritë është një kurizë pritë kujtë. Pritë, pritë. A më falë, marinë, shika këtë punë. Sa është problem? Por, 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 pyllë, palë. E kam bunë këte. Palë. Palë. Kjo është palë. Jo, jo, orë. Palë dorës. Palë dorës. Palë dorës, jo. Oke. Qa e orë? Poqë. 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 Pache? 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 Tani, më falë, Marin, a ke pache për pache që hatë, apo do shë me shkujt pache? Do më dhëmë pache si pisë, a kupto? Ne, të marim dy pikë, ne, të marim dy pikë. Ok, desh,
Edhe pulë. Prag, edhe pulë. Prag, pulë. Edhe pikë. Edhe pikë. Që të thotë pikët i morim nesë e kena ma shumë. Jo, shili qikë sa korekte. Shili qikë sa korekte. Dhe kesh. Vesh kesh. Një, dë, tre, katë, patë, pesë, gjatë, shatë, letë, nëmë, një mëdhjetë. Ne kemi nëndë. Në më dhjetë, një më dhjetë. O, po jo s'ko alire. Tani, kjo shiko sa korekte është ka. Me fojnë drejtën të shkë. Tani, dojnë po si ka mundësi që se fitove jertë e emision më rëvë. Kus të amë? Po si ka mundësi që se fitove jertë e emision më rëvë. Po si ka mundësi që se fitove jertë e emision më rëvë. Po si ka mundësi që se fitove jertë e emision më rëvë. Besi ka 10. 11. Po 10. 10, por një nga fjalët nuk e ka të saktë. Po shoh që janë 11. Pakët janë 10. Nuk e ka të saktë shkronjë. Pato janë 10. Janë 11. Pato janë 10 muj. Atë, më vjen keq Gjorgji. S'ka problem. 90 pikë skuadra e verd me 10 pikë nuk ka quajtur në 11, 100 pikë skuadra e kuqe. Rikthehemi, rikthehemi. Hajde shi, hajde shi, hajde. A, babolta, si e kemi njës ka që gjatë. Si e mbra, mbrëma publiku, mbrëma, mbrëma, Luana, zemra, mbrëma orkestë. Hajde, zemër, zemër, hajde. Zemra bukur, si e? Ku sheni ju? Unë jam astrologe Vefi. Si e? Komplimenta për lukur. Faleminderit shumë. Si e njëve? Për çfarë na keni ardhur sonte? Një dy pyetje të vogla për lidhje me astrologjin. Po hyet flasin verë. Ne kemi 2023-in. Patjetër që po hyet. Unë jam virgjëresh, do e kem 2023-in. Ua! Do shkëlqesh në lavdi. Jam shumë se patjetër. Nga cila anë më shumë? Ktu dhe me një gjë tjetër. Po s'kam në një martesë ne kështu apo? Ato, pos në i tregove ti, nuk ti gjej njëjet. Pos foli kjo një vetë, pos foli kjo një vetë. Më fa një sekundere, në thuaj ti pasetet përcaktojmë, dhe më dhënë, ose jëjet që flasit, dhe më dhënë, lidhe me fmirë, lidhe me pasardhjen, me këto. Mirë, atër, mërë me tëftuar i tam të dashur, unë duat të di shenjat horoskopit të tyre, se ka njerë që besojnë shumë të shenjat horoskopit, dhe duam të dim si duhet të ardhme a këtyre. Pa tjetër, bëj gati brirë, thot, me hyrjen e Venusit në djel. Shpitreshof. Ha? Pa vë, shpitreshof. Se mi, po flasë shqip një zemër, po flasë shqip, aj, po i flasë shqip. Pari, ka një pyetje. Kur dro? Se që fronor që ti i thoni nga këtu qëra të ndërësat? Po se shumë i dëshërushëm, kështë si mashku. Po, të vjen të ata. Êshtë shumë afashinant, do më thëmë. Êshtë shumë virgjëresh, pa përshqisë është me logo në dashit. Oke, qëfar kemi për Holcin? Kemi një plan nga shpjetë, një bëjtë e palatë kje shpjetë, bëjtë e kemë një qëtë. Bravo. 2023? Dorë me një, do më thënë. Por 2023 në plasim. Tali po bëjmë bilancin e 2022-shit. Sa lek fitove në 2022-shit, zemra? Shumë lek. Por ne e mirë shifrë, s'ka në i gjë. Vetëm le, vetëm le tanët imi, se mërvesh njëri. Se mërvesh njëri pa e thashtu. Po një shifrë mësa për respekt e emisioni, do më thënë. Ne edhe 200 milion, njërës. Tamam, që janë deklarume. Të më dhe 200 milion të net worth-i. Net worth-i. Pa i pa deklaruar i pos. Ka më shumë se këtë muaj të fundit, sikur është. E, me këto, me të drejtë. Sa futat e zemër Luana, pa ta një rritje ekonomikë. Po është realizoti kjo, është talentuar. Bravo të shoftë. Falim dirit. Qa të bësh masë emisionit? O, Zonja Veri. Qa të bësh masë emisionit? Knajsi, Zonja Veri. Nuk jam Zonja Veri, jam Vefi, Vefi. Ti gjithmoni e këshu, të pëllën... E bëshme. E bëshme, po, eci me... Pa e maj vetën mi. Eci me të ftuar. Se mos ta maj vetën. Mirë bërë. Mi shigur, mi shigur. Se bënë e jërë dyshi. Po, që kemë? Vetëm 4 e lë. A emision e tjera. Vetëm 4 e lë. Sa të mbu, Elifar. Eci, pa. Elifar. Sunduese dhe kokë fort. Ashtu thot, horoskopi, ha? Sunduese dhe kokë fort. Po, që është e Demi. Do me thënë ka hapur zemrën e ti për dashurinë. Demi ka hapë zemrën e ti për dashurinë. Cili dem? A i i të vogë. Po ti, po ti Eli, e ke hapur apo kismet? Qa do s'ili 2023-i? Kismet. Do më të një lënë të lapa dhe hapura. I kam lënë, gjithmoni i kam të hapura. Ja që presim lajmë në 2023-i. Asa për qenë. Presim lajmë. Asa për qenë. Kemi ma. Ma to lale. Ma. O? Për shëndete, si e Zonja Vesh? Ne, si e. Ja, Zonja Vesh, që si është del tem direkt gjalli? Dhe gjotashe, ti e ujori.
veç dashurisë që ka situata të vështira, domethënë edhe karriera shikohet me pak turbulenca. Janë gjëra që ndodhin. Ku nga jetë, domethënë. Jupiteri në ujor nuk sjell as pak terezi. Po edhe kjo prapë shkalimtare, ku nga jetë, s'ke çaj bën domethënë. Kjo është jeta fundi e fundit. Mos të bëjnë ndonjë disti këtu në përgjithësi. Jo se ja ktheun direksion. Ja ktheun po. Po sta le mangu, jam ato jove që. Po ndoj shert hapur, keti? Unë? Po edhe e kena. Po përmendesh një kësha, po s'ka nevojë. Ja, se përmend. E ke kështu konfidenciale. Është sherri hapur i mbyllur në këtu dhe është sherri hapur i mbyllur thotë. Është shumë i saktë djali. Dakor, shumë mirë. Desha të flas pak me Dionën. Ja, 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 dhe Diona. Ka dhe Diona riskun e vet. Jo i shoh. Ujori. Ka lezet, bukur gustimisha. Viti 2023, thot, do të sjell shumë situata të vështira në ndjenja, për të cilat jo të gjithë do të jenë të përgatitur. S'ka çaj bën kështu, është këtë 2023. Unë kam kaluar një 2023-in. Mos kem plan të ndajesh nga partneri. S'kam partner. S'ke partner? O, u iko zë një avemi se t'ja fuske kotë pare. Po, mendimi ti, më mi më sulit fare, se posë rrida nuk e mundësi që t'ndash. Pas ka lidhe me ju pisi, pas ka lidhe me lirin. Po, t'ndash, më të më sulit që mos t'ndash, që ti t'jeto shë qetë dhe lumëtur. Po, ma mirë qetë e lumëtur, ma mirë qetë e lumëtur se t'u hej. E shiofsh 2023-in. Falim dhe, zë një avemi. Mund t'vi pasaj prap mere me pjesën tjetër? Po, ti mund të vish, po që ke shumë e sakë, do me të. Shumë për mi këpritjen. Që ka e sakë, sa? Këndo, këndo, se këndo bukur. Duke qenë se kemi një panel me shumë këngëtarë, s'kishtë të notën dryshe që përveç performansave, do kemi edhe lojra me këngë. Duam të rikthejmë pak hitet e pavdekshme tuajat, se cili këngëtar kam përshimin se e ka të pak të një hit që është i pavdekshme dhe gjithë shqiptare duan të arritë dëgjojnë disa herë, si të mos kur është në studio televizive. Kështu që kemi zjedhur disa nga hitet tuajat dhe do duhet të rikthejmë kështu. Fjala më e përsëritshme në refren do duhet përsëritet me një tjetër fjallë, si a dalë me sukses, marim 10 pikë për skuadër, për këngë, le të themi. Pra duhet ndryshojmë fjalën e refrenit që ka. Fjalën e refrenit. Në një fjalë që do të themi. Mekish, përndajmë edhe skuadrën së verë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ndërkohë që meqenëse skuadra ku që është bërë gati, eci me Enetën, Eneta. Un kam këngën time ku je. Fjala që duhet zëvendësoj unë është ku je tek refreni. Okay. Me gjeni një fjalë. Një fjalë për ku je. A mama? Shne. Shne. Bravo, super. Okej, hajde. Eci. Shne, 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 kë shpirë të re. Atje, atje nuk ka më je. E ti, e ti nuk je më ti, a i që vjen. Nuk je. Okej! Quet, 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 quet! Kjo ishte bukur, kjo ishte bukur. E kuptuat ju dy si duhet bëhet sfida, se... Shu që ka interesantë. Okej. Eci me Elifarën. Roma le, zëvëndsojt me... Ata zëvëndsojt me bubqi? Po, Roma me bubqi. Roma le me bubqi. Hajde, Eli, hajde. Bubqi, bubqi, bubqi le. Bubqi, bubqi, bubqi e, sot këtu në sëratje, dashuri e të me kre. Bubqi, bubqi, bubqi e, bubqi, bubqi, bubqi e, sot këtu në sëratje, darati fati me kre. Bubqi, bubqi, bubqi e. O, sa bubur! Bravo, Eli! A, fjallet dur, ja që të bukur. Eli, do bëjsh mos të shpallim qytetarën deri në fshatin e Bubqit. Vetëm për këtë që ke bërë. E meriton. Marin, cilën nga të këngat gengës të keti? Të kënga mik-mik thot, fjalla unë zëvëndsohet me. Fjallën unë? Shne. Ja, po, po. Me një emër rapë qëne, me një emër rapë. Ja, ja, ja. Qata... Teta, teta. Teta. Teta me dy gji, po më, vish pejt, mik, mik, teta me dy gji, mik, mik, pop, pop, bani, nëmë që në manë teta, një asti, mos ka të mbrug, live it,
Mi distiron në për dit. Si e ku është teta, i kik. Po është teta, një kik. Bravo! Okej. Bravo! Bravo, e bukur. Okej, ndalim të matë lale. Më tuaj këngën? Kënga ime është Audi, edhe do zëvëndsojnë fjallën Audi me një fjallë tjetër që do ma jebë një. Papashi! Në Audi, jëmë të jetë me Audi. Papashi, papashi! Papashi! Shashaj! Jo, me në Mercedesa. Jo. Shashaj! Shashaj! Me? Falë, bagal. Jo, prit. Do zëvëndsojnë me dum dumi. Dum dum Bukur, quaj! Ku është skuadra? Bravo! Eci me Mateos! Atere, kënga është Raktak me Bujar Shamilin. Duhet të zvëndsojmë fjallin Raktak. Ata themur? Raktak! Hajde, Diona! Fresh! Fresh? Fresh, fresh! Fresh, fresh! Fresh, fresh! Ose fal, a fresh, a fresh? Fresh! Fresh, fresh! Fresh, fresh! Fresh, fresh! Hajde, Mare! Fresh! Zëvëncoj me gyp, gyp! Po, po! Gyp, gyp! O, Eli! Si rëndok, gypin apo preshin? Gyp, gyp, ma se presht e shimo! Jemi me gypin, dakor, dhe isi me gypin! Më mirë gjumë se kërë. Jo, jo. Visi më ndimot, lute. Ashtë me bukur me presh, më pës. Pras, pras, vla, pras, pras. Jo, jo. Hajde, shiko, sot a bëjt dyjerë, edhe gjup, gjup, edhe presh. Dyjerë e frenin. Gjup, gjup, zemrë më bërë. Hajde, hajde, për të pres. Gjup, gjup, zemrë më bërë. Kur unë ty të pas. Presh, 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 zemrë më bërë. Shpirtin ty të dash. Zemra më boni, kur unë ty të pash. Gjup, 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 gjup. Shpikti ty të dash. Opa! Kështë e kam për full këtë lojen. Për mu si mërë pikët. Asa bukër ishtë ajo në alesa. Për mu si mërë pikët. Se? Êshtë tu e gjup, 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 pese. E dha vetë fjallën, vetë pasaj replikën. Dhe nga ka mbetur Diona. Qëpar këngë kemi? Në e kam... Fjone në lemu. Këngën Havera. Havera? Havera. Vjera. Vjera. Zëvëncoj me Vjera. Vjera. Me Vjera. Hajde Vjera, ok. Vjera. Si ke punët me Vjerën, apo s'ke Vjerë? Ska. Ose Havjarë, si duash ti. Për kënej për juve, ku shka Vjera, për kënej për juve. Eci me Dionën. Jena ma shumë se Vjera. Jena mashën se vjera, vjera na, mashën se vjera. Mashën se vjera. Nuk jam për afera, mashën se vjera. Jena mashën se vjera, vjera na, mashën se vjera. E nuk jam për afera, nuk jam për afera. Bravo, Diona! Jena mashën se vjera. Kush këndoj më mirë? Kush ka skuadrat? E kuqa! Me ojtë si tja. E kuqa! O, shqoqe! Me ojtë si tjo. Shpaj ka mundë, më publiku, vendos publiku, në këtë program vendos publiku. Mirë, nëse mendoni që kemi mbaruar, e keni gabim, kemi edhe super këngëtarën tonë Albinën, e cila për para se të vijoj me këngën, ose më thuaj pak këngën, pastaj këta të mendojnë për fjallën tënde, unë të japë dëtyrën. Kënga ime është e kom prej teje. Fjalla e kom do të zëvëndsot me... Më gjeni një... Bidon, bidon! Bidon, Ola! E kom, bidon! Me ndoni dhe pak, nërko që Albina duhet të më thuash me cilën nga skuadrat do luash. Pra pikët e tua do shkojnë për cilën nga skuadrat. Qfar luani e ti luani, ku që luani verë? Salom, salom! Salom, salom! Zëvëndësoj e fjallin e kom e salom. Ishte fjalla për mua, një lutem. A bëm për ujor që i ka këto bashkë. Do bashko me skuadrën e verdhë. Me Luanë dhe verdhë!
Në, më bëmë. Fali ju. Rriti, rriti më dhomin. Do të revizionin më të thonë. Po pse e ka mash me shef me hupa? I nu has. Atëherë më thoni fjalën. Salam. Elash, elash, salam, elash, salam. Elash. Salam. Ja, kam elash. Po salam. Elash, elash, elash. Salam. Si? Salam, salam. Salon. Salam. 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 Por jepë në dialekt salam. Salam, i thoi nana në Kosovë. Salam, aq më keq. Salam një ditë që s'po kalon, salam një thes që po pranon, salam një tim që po pranon, salam prej teje, salam dikon që m'keq për tor, e as një t'mi po s'pam pon, salam një shpirë që mu kalot, salam prej teje. Taknosh edhe njëherë, po me sujuk. Mos hap një kraun tani. Okej, te kjo pjesa e parë jemi drejt fundit, por nuk do ikim në një performancë fantastike nga Eri Fara, bo në gati, se vetëm pas pak, para se të ishim edhe pak energjin, se kemi shumë energji me një tjetër loj aktive, piko do i them pas taj, jo, nuk do i them tani, mos mi thoni fare. A shkojmë pak të hapsira jo në lojrave, shpejtë, shpejtë, jo lutem, visina, shëshiro, e janë me mua. Gjithë bashkë. Gjithë bashkë. Hajde, hajde. Ndërkohë që tëftuarit po bëhen gati me këto topat me gjëmba, detyra juaj, Elita, besoj që e keni kuptuar, është duhet të shponi shpejt e shpejt tullumbacat. Pa duar, pra ta janë të lidhur në bel. Vetëm me pa duar. Jo, pa duar. Kush ka skuadrat arrin të çajtë parët, fitojnë plot 50 pikë të tjera. Okej, visim ato muzikat e tua fantastike, 30 sekonda në letë, ecim! Shpejtë, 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 se fitovat. Ta kam një këtë mullin. Shpejtë, e rrujë, e rrujë. Njëna kanë qëllu me... Kujtës po shpejtë. Okej, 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 Mari, gjëtëso, gjëtëso. Besi, obesi. Obesi, obesi. Ore, unë. Obeso, obeso. Futa në mërë, pa futa në mërë. Futa në mërë. Uff. Okej, ama e Neda pikët nuk dojë marri njësoj besi. Sa po keni fituar plot 50 pikë? Luana dhe Kuq. Jemi lartë, jemi lartë. Asë me dorë nuk qarë. Mama, mama, mama. Marët kush i pinga këto, ja. Okej, tani, Iri, ashtu se që e ja me mua këtu. Mos u merë fare më me... Jo, ato do e zidhim ne, si da lidhën ta? Si da lidhën, ja të ndimoj unë. Oh, sorry, sorry, sorry. Eli, shpar të këndojmë sonte për gjithë shqiptarët që mezi të kanë pritur të jeshtë në zemër Luana edhe të bësh ato performancat tua fantastike. Si është e mundër më, sa do që vitet kalojnë nuk vdesin këngët e tua. Mirë që ti vjen, sa vjen dhe rinosh, po edhe këngët sa vjen dhe ke qepë të gjëshë. Atër unë do këndojnë. Shpar të mend
ato pastaj, pas pak. Eri. Nëse doni që festa t'i kaloni të shplodhur e të rigjeneruar, është momenti të investoni në Moneyflex. Përfitoni nga uljet 20 deri në 30% në Moneyflex deri në fund të vitit. Dyshekët, jastekët e çdo produkt Moneyflex janë pajisur me 10 certifikime që garantojnë cilësinë dhe standardin më të lartë të prodhimit. Por këdo që është gati të kushtoj gjumit të rëndësinë që meriton, Moneyflex vjen me 20 deri në 30% ulje dhe plot dhurata. Prandaj, nxitoni të zbuloni. Moneyflex do të jetë vendimi më i mirë që do të merrni ndonjëherë. Më shumë se 60 vite historie, mbi 40 milion klient në 99 vende të botës. Bëheni dhe ju pjesë e historisë. Fliqet me Moneyflex. Me fi
nuk e fëmën e male. Shohë pioti fenomenale. Ku t'kom pa unë e fëmën manale. E jo në dashni originale. Baby girl, shkëm diku në Panama. A fujdetit veç në të dy panapa. Ne jemi një qift, ata dun me kapit. Jo u bus jesh pa në kamera. Sa do ti mu. Vesh me Gucci e Fendi. Nuk pëtë se e pëtë rinjë. ONG, ONG. Hajo do pushime na jemi. Vëshë vesh me Gucci e Fendi. Nuk pëtë se e pëtë rinjë. ONG, ONG. Bravo! Jemi në këtyre në të pjesë me Mato Lale. Mato! 200 pik, 200 pik. Falimte, sa pik e mu. 200 pik. Me këtë performancë, me këtë performancë që ka bo Mato, do t'a jap vllai 10. Jo 10.000 lekë, 10 pik, 10 pik, 10 pik. Jep lekë, jo se. Mato, kush është Enxhi? Ka qenë. Ka qenë? E kuptuam. Në përvendë nga tash, ç'do. Në përvendë të bota tu. Amin, Jimin, Xhi. Ne Enxhi ti, pozicionon në vendet. Ah, u tu më zëra morën me ndonjë. Urdoni. Si është që ne hapim? Tani është këtu një pjesë të tyre. Për të shtrir këmbët tona të gjata sa kemi tavanin. Sa e mirë që është kjo orkestra jote. E diur, me klarinetistin e ka, e diur. Sa e mirë që është orkestra. Te e ka me, a punërën që përën fëtë se si e shepat klarinetistin. Oshtë i vetë miftuar që nëse të gjithë kanë mëndje në mësime dhe përqëndrojnë këtu të lojrat, është i vetë miftuar që unë shof, apo më shef Mateus për t'i përshpikuar lojrën, Mateus është këshu. E më Mateus, e më Mateus, s'ka ndje. Me trompistin e ka. A që e mirë është ajo orkestra, sa në shpikur e diqojmë këshu vem kufjet që ta gjemë sa më mirë. O Mateus, Mateus. Dhe sa për doli plani i gjithë orkestrës në ekran. Kush është e në gjithë të do? Okej. O Mateus, kush është e në gjithë të? Kush është e në gjithë të? Jo, Enxhi ty t'ka ikë. Jo, e ka devis ka zhiuaj. Oke, kemi kohë dheri në fund, do e zbulojmë. Rini ratë, për momentin do shtrim këmbët dheri sa kemi tavanin. Dhe jo unë, por Eneta bashk me... Je e lirë të zjedhësh një nga qunat, s'po t'a caktoju. Qarë do bëj njërë, se vërë nga... Për qa t'a zjedhë, do më të zjedhë dhe... Kaq, thjesht do kërceni. Si përfundum kësë sot? Po, kush ka më shumë vesh muzike nga ju? Po po zjedh Mateu, me fal. Mateu. Më fal, më fal, më fal. A keni marr lei për këtë shtrirjen e këmbëve? Po merr ti herjeçi. Hajde. Pëlqeu kjo. Te Luanët e Verd, do më kërcej Diona, jo Eli nuk do. Nëse lezet çu të lek shumë. Luana, më fal, fal që të ndërpres. Gjatkohës ai tha keni marr le në plan u duk nga orkestra vetëm një shkop. Po që e kje, më shështë të t'i t'i t'u! Më shështë këtë, më shështë këtë! Diona, me këtë kërcejmë? Mateo? Pra, shkojmë. Shkojmë, po dhe shkojmë. Direkt, shkojmë, shkojmë këtush, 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 këtush. Me mua shpejtë shpejtë ju lutem, te kapësira e lojrave e janë me mua. Jeni të kë hapsira juaj e verë të dy së bashku. Nuk është personale. Loj. A të duhet e një nga letë rrethëve? Jo fare, rrini atë ku jeni. Është shumë e thjeshtë, Mato, mos është i fare ashtu. Do vendoset muzika dhe ju do performoni si pas muzikës. Për ndim keni Estelin dhe Katerinën, që mund të ndimojnë pak me levizje. Brënda gjithmonë. Brënda gjithmonë. Nuk do me thënë që ti kopioni. Nëse doni, jeni fri për të kërcyër. Kush nga dy grupet kërcen më mirë, e vendos Albina. Albina e ke në dorë vullën në këtë moment. Do më thuar se cila nga skuadrat kërcen më mirë. Albina! Nëse Albina thot skuadra e kuqe e kërcen më mirë, skuadrës e verd i ullë tavani dhe duhet të kërcej pastaj me tavan të ullur. Oh my god! Kështu që jepni maksimumin! Qa keni ju? Qa keni ju? Qa keni ju të qeshin këta? Qa keni ju të dy që qeshin? Do dha mandje, Marin, ajde ti më mirë. Ajde o Marin, ajde se musim lejnë. Ka malë tavanës. O, a të ndroj me Marin se musim lejnë të këtë dojë. Ta, për me torë kështu të? Nuk e shansë. U zdi me këtë i më shok.
A, nuk di. Jo, jo, ti do rish aty, rria. Kute dva jatër, kute dva jatër. Vlaj, vlaj. Duhet vetëm e nejt drejt. E, o gji. Rini kështu dhe ju ullet avani. E, da jo, okej. A, e që ti është? A, e cim me këngën e parë? Go! E cim muzikë. Nuk është kota i lavi, nuk është kota i lavi që Druni ka dalë nga orkestra. Albina, kush ka grupet për cemo mirë? Për vetë se ka fundi skuadra e kuqe. Falenderi! Unë të bani skuadrës e verdhë, Luanë të verdhë. Ujojtë, ha? Kujtes kokat, kujtes kokat, kujtes kokat. Ulemi? Asi, do të më ullë në gazë. O, zhi, du të mullë, në zhi, du të mullë në kozi jem. Diona dhe Mato do të kërceni në këtë pozicion. Jemi në maksimumi së ullë dhe shumë. Dhe ato, shumë falim dhe e dalbinë. Jo, jo, nëse kërceni bukë e këtyre. Kësë është fatë, okej. E si me muzikën e dytë. Hajde. Jemi në maksimumin. Qapo përni, qapo përni! Valja Kuksit është njeriu i parë në botë që kam pa që valën e Kuksit e kërse me durë. Në Kuksit freestyle, bërë. Albina! O Bespë, në qëpar gjendje po valzojnë ata, ti përkrojnë pak se... Vaj, të kërqima ka renën, mikosë! Ajë, skuadrë e verdhë! Ajde, jam e skuadrën e verdhë! E ti që e drejtë, ulim të vanin e... Albina, jeme në t'i lalim. Jo, jo, mduke te kuptove gabim. Po mësani pak. Albina, përkoje. Albina, ne, ata. Me skuadrën e verdhë. Oke. E kuptova sak. Jo, unë do t'le emisionin. Ata sakon edhe ju pak në lalë. E, unë edhe pak t'kuqe, në mërë. E, edhe pak. O, Albina, hajde kërse e rdi këtë kongë nësishtë. Jo, vetë që kërse, du kërse e t'asin form tjetër. Po pra ndaj thash, provon edhe ju me valzu si për skuadra e verdhë. Mirë, mirë, dakor, po folirë me orkestrën, folirë. A, eci me muzikën e tretë. Eci, me shpejt, muzikë. Dance with me. Në falë, të bëj i vretje? Më thuaj. Po si mund të thush mu kopjo si këtë se kjo goca? Si të bëjë? Po, u të thash, nuk do më thënë ta kupjoni. Ato janë vetëm përndim, në rrasë i keni nevojë, në rrasë i zinit përserit, në vetëm kjo është një që e ka të shuar të autorën të programit. Albina! E kom një problem largë, nuk shumë mirë, thash mos nuk përshë. A, shi, sa bukër e nëzori vetën me diplomaci nga situata. Me kënga skuadrat? Më vjen kesh për skuadra kuqe. Ullim të bani në skuadrës të verë. Janë shumë ma energjik, ashtë... Ullunim bukur. Shishën edhe gjujti. Eci me muzikën e katërt, shpejt. Ti me ndo, Steve, to. Stojnë se fitum na unë. Një gjohë, unë të të një njësionë. Albina, me le këtë punë, se a i pëm këshyrë. Tash, del na i vardisë, janë a i senë. Në fujë, në fujë.
Maestro, me të marrën Albina. Maestro, Albina ka mendon. Po me mes. Kush me Albina që ta kuptoj, si sa poshtë jam unë, Albina, si sa poshtë jam unë. Edhe ma herët, energjia skuadrës të kuqe në çdo kongë është ndryshe, po ky stili, veç pak. Ky stili ju përshtat kogja shumë skuadrës të verdhë. Me të njafshme e keni po. Me skuadrën e verdhë. Unë jam skuadrën e kuqe. Ajë mira ka, ja ka, po ma si mirë. Eleta, ku të sto? Kemi. Da si po të sobojmë, ne? Sepse se bët si tip giotine, kështu se kërcejnë. Dere sa të shumë kjo poshta? Mu si, kecim! Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Kënë se na u lodhën të ftuarit, Albina Shpeci, si lejmë do të gjatë ashtu. Skuadra e kuqe. Jee! Skuadra në verë! E pas ka me kujnë. Mato, Allah Turka, vlaj, Allah Turka të shumë. E majmë. Ja, këshu. Ja, këshu. Mirë jeni. O, o vlaj. Gjama, la. O gjigant. O gupi, o gupi. O njësh, o gupi. O artisa. Hej, hej. Jemi gati muzik e fundit. Muzik. E fundit. Ma kanë më të fërë. Faleminderit, faleminderit. O, zëtë një mamë nësë. Faleminderit për fitore, faleminderit. Ata jënë me të kështu. Faleminderit për fitore, njëmë shumë mirë njohës. Më duhet të mbyllë kutijat, futën i urutën brënda kutijave, sepse e vendosë Albina për të fundit. O, Albina, shive me noje pak. Ja, me skuadrën e verdhë. Ulim komplet skuadrën e kuqe. Ashtu dhe. Natën e mirë! Kërcejmë dhe i e të ashtë! E tori dhe i muzika! Ato valen e njallave, sa jo është me të kërcime që! Dhe shiruam të le emisionin, para të sotë, më e! Shilë! Hape! Hape! A e në djeqën ti, më të vjetë. Beso! Jeni gjallë! Që do t'ndaj, po Albina vendosi më. Që t'i bëju? Shumë vapa t'i. Folim i fjallë Albina. Po mi për i lek t'i japë. Okej, shpite shpite më të tona. Ndaj. Pak më shumë për verë. Për zotin do le emisionin do i. Po më falë. Mani pika të mësë, e ka mësë e në sytë. Gjeni telefonin. Ju më pyta. Asë një song nga orkesë. Stop që do. Shiko. Porsh telefonin. Alo, alo, alo. Ma, duhet telefonin ma, dhe shok. Gjeda top që e? Jo, jo. Tu është, a me ku është ti, pa është të nëmë të nëmë të shumë atë. Po se t'i ma. Ku shumë të nëmë të nëmë, ma. Kapa njoni stafi të i tonë besi dhe ke atje. E keni të orkestra, të gjithë të orkestra, kështë që i pari, shpejt! Kame, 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 orë! Alo! Alo! E gjitha! Alo! O, e gjitha! Alo! Alo, mikë, ti e mbeve 100 pik. O, e gjitha! Kusht e kampi? Kusht e gjithi? E kërëti me hile! 100 pik për luanët e verë, shpejtë, shpejtë për vënde! Fluturuan këta, balancojnë pak pikët ju nukëm! Telefonin! Se është pa ofertë. O, Eli, ku shë gjithi nga të dyja? Eli, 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 të dyja. Keni një dënim në rrasë se doni të merni pikët me shpejtësia ta që fitua në skuadra e verdhë me gjithi në telefonit, ku shë realizon dënimin, arin të rëmbej shumë pikë. Me jep një dënimin që të caktoj sa pikë merë këtë dënim. Shpejt e shpejt? Hajde. Dërgoj një mesaj zanor partnerit, partneres në WhatsApp dhe fitoj 100 pikë, 100 pikë. Zeles. Ku është dërgon voicin më të bukur për partnerin? E dërgoj unë, po... Lese e që Mateusi, pa frikë! Po përdu shtikë! O, e, e, e,
Mateus, do ta dërgosh me WhatsApp? E pra e, s'ka nevojë. Po s'ka nevojë live, se isoj. O Mateus, një gjo sa pik morim, po ta dërgoj mesajin live, Mateusi. Mirë, një sekund, një sekund. Më shmojt. Pas fal, një sekund. Po sa pik marim ne, në qovë se bon zilja këtu e telefonin. Jo, jo, në qovë se Mateusi e dërgoj në sandë. E ka përtyp. Në qovë se Mateusi e dërgoj mesajin live, sa pik marim, drejten. A është prej 100 pik, e do laj fare, laj, laj, qovë se Mateusi shton brënda dhe puthje. Sa pik, sa pik? Shiko. Logu, rapatushim. Dhe të lume e shumë. Shiko, ke dy gëzime, para që... Shiko. Ta puthësh e dyta që do japësh skuadrës tënde dhe 200 pik. Por duaj një super dedikim. Ska dedikime shumë. Atere. Ska nevojë për diskutim, vëllai. Mateusi vendos vetë, se nuk detyrojmë në gjë. A Mateus? Jo, se deri më sot askush s'e ka ditë. Mateusi a është në një lidhje apo s'është në një lidhje? Shiko. Unë them ta. Vetëm pa. Një sekond. Devi, hajde. Kë sa push? Po ju tonët rrini më çfarë? Mateu, ja keni. Sa ju tonët rrini? Sa pra trombisin. Ko afër trombës. Dgjoj, një sekond. Momentin që ju afër trombës. Jo pik. Jo loj, por në momentin që ju mendoni që unë mund të bëj këtë gjë për 200 pik, këtu e gjeni gabimin. Bravo qoftë! Për 200 pik! Bravo qoftë! Për 200 pik! Dakord! E, për pa pik forë, më sa kënë si e orë për partnerë. Por! E, falj, falj! Por! Ti atë e për pa pik për shqenë, për shqenë. Por! Por! Por që orkestra më pëlqen aj shumë, po aj shumë, që nuk diskutohet. Mirë, kaq, okej. A ka ndo një nga ju që do tërgoj në një mesaj për të marrë pikë, po ti... Po, ma, ja banim partnerës po cilës. Duaj... Disa, e këtë... Ok, duaj një dedikim. Ja, ja. Cilës nga? Mumu ka fikë telefoni. Ja, ma. Nuk kemi, ja? Ja, ma, se do e bojmë për 100 pikë, po si zdo të bojmë për 100 pikë. Po si zdo të bojmë për 100 pikë. O, shi, bëjë... Hadje. Bëjë, kës. O Marin, unë me sa dil, më sa më thonë stafi që... Unë partner këtu... Ti e në prit jetë të një fëmija, po së duhet të themi këtë? Diona stafi... Kam bëjë skuadrë futbolu... Se po skuadrë futbolu, ja? Po, atere, meriton një super dedikim. Po, bërë. Gjithë të fëmi... Gati... Prit, gati për e qënë. Hello, I love. Kiss the babies for me. Bye-bye. Awww. Yeah, yeah. E, a e la me 200 pik. Ja, ja, 100. E ti pse jo? Po të me një pavionin, mo. E ti pse jo? Se fëmijet le ti puthi, a jo? Po. Puthi i qik dhe ti atë jërë, thuaj të dua ty njëherë, pastaj të fëmijet. Po pëse më shtini më bëkshu gjemë? Ashtu, pastaj të gra pikët. U amë kësë fë i e zo. Ashtu, ta një po, i me në pikët. Ta një po. Bravo, një shkutoj. Ja, isha, ima skuadra. Amanda, si është ajo që janë të arroba? Direkt, 200. Bane më e betë. Për atë zotë, mos boni hile me pikët. Pashka zotin e kam seriosisht. Do të të vendos kongë në pjesës të hiles, e? Kongë në? E i hiles, që ja kemi dedikuar. Mos vazhdo shumë e këto hilet. Se prande e kam dedikuar, që mos flas vetë. Qa është kjo, më? Po këtë që? E në një përë. Osat mirë që jeni, osat mirë që jeni, osat mirë që jeni, osat mirë që jeni. Qa kemë për bukurosh, më përqem busi e gjelë. Zonja, si e kështë emre dhe njerë? Po Vefi. Vefi. A ishe virgjeresha? Vefi është një shoqja mamit. Vefi të përshëndesë. O, shoqja mamit? Zemra shoqja mamit. A ishe virgjeresha? Jeton në shijak, të betohem, shoqja në kushtë e mamit. Respekte, përshë. A më të që ishe virgjeresha? Po. Të thashë, e të rukëta plëcova, ke një 2023. Po. Jupiteri është i gjithi, dhe më thëmë, në janë rendit planetet, për ty dhe familjen tënde. Falim dhe i shumë. Dhe më thëmë, themi, profesionisë, dhe më thëmë, Falim dhe. Se nuk përqeju kjo? Më përqeju, po unë zbesoj shumë në horoskopin, të në vërtetën. Besoj në Zotë, shumë edhe. Dhe më dhe, di ka doja. Aty, i marrën punët aty. Shumë, astrologia nuk e hedhë posh, eksistencën e Zotit. Pa tjetër, ti nuk e profesionistë. Pa tjetër, pa tjetër. Po Jupiteri me Marsin për mua, që farë thonë? Mos të ka njerës. Okej, e cim pak... Besi, që është një horoskopi e ti? Galata. Hajde, atë të po më
Më pëlqen Jupiteri për ty dhe për familjen tënde ka rezervuar një 2023 të jashtëzakonshëm. Për ty personalisht thuhet që do kesh një lelindje të gjatë. Unë vet, ashtu. Keni filluar përgatitjet për një fëmijë të ri? Jo, domethënë jo. Akoma. Akoma. Do të thotë janë fik lajme që dalin. Lëm 2023. Se ta dha. Urdhro? Ta ta dha. Patjetër, do të thotë lëm 2023 se si dihet asnjëherë. E lëm 2023. Faleminderit shumë. Okej, po Marsi me Jupiterin çfarë thon? Hiçi duart. Hiçi duart. Se do i them asaj të më rroga. Zemër. Se si klesë se ti je si dritë, se ne jemi shoqë dhe njerëz. Faleminderit shumë. Se s'ta mbajmë edhe të shenjën horoskopit. Dashur jam, dashur. Wow. Dashur. Bon dia. Mos më thuaj që ke pas një 2022 më shumë ke qenë smurë se sa në rregull. Sidomos të 2-3 muaj të fundit. Kjo është shumë e vërtet. Je. Ja gjithë. E shej po mirë, po flet Saturni për të. Flet Saturni gjithë ditën. Saturni dhe po mos lexove shumë ti ato. Mos i lexoj vetë shumë, i ke të gjitha në portalin, në përgjithë. Jo, merrem me portalin, nuk merrem me rrëmbythje unë. Unë kam parashikimet e mia. Shiko, të kesh parasysh se 2023-shit duhet të gjej patjetër gjendje të mirë fizike. Ti bën sport? Oh, për ditë. Shoh, po të them, mund të bën një sfit kot tani, të bësh 10 pompa i bën. Pompa? Po pse kush jam unë, ore legaçe? Nuk kam marrë të ndoj, olla. Unë thash për të mirën tate për 2023. Aurela. Po, është thjesht fenomeni, kupton pompa, kupton. Se e lidhe e nejtën me pompat? Apo kështu data horoskopi? Nga që tha dhe vetë që bu më bëshu sport gjithë kohës. Me që të thash pompa me që është një gjithë që nuk të duhet marrë zhvegla me vete. Kjo është ideja. O, më dejë sport i veshit, do me thëmë. Nesë, gjithë se kujdesu për vetën dhe... Sa të fëtota i ke duart me... Jam... Je i sinqert, je i sinqert. E sinqert. Hapi dhe vetë. Qi i e se ti unë. Zemra. Mas. Po ti qashe një... Shigjetar. Fund viti. Urani, Jupiteri dhe Saturni parashikojnë një 2023 për ty. Një shtim në harmoni, në dashuri, në lek, në para. Sa milion? Jo, 4, kur dhe bën jo? Avash. Do milionat, pasaj 4, apo do të 4 tinde të punosh për milionat? Po i kam bo 4, së kam 3 vajza dhe jam baba i drillit. Bravo. Lutem shumë. Suksese për 2023. Faleminderit. Dhe Marin, sa vjet që ti? Unë jam sa i bën 25, po Marsi me Jupiterin që në thonë. Do ta them pastaj. Edhe 100. Faleminderit. Thank you. Harë kështë gjithë. Se shëtë që gjithë kohës ka orkestra ti? Edhe shimo, ma sa vjet. Mos më shumë. Nëna s'ka punu brisku sot? Prit, një sekund. A të qeni nga të shunat? Që shëtë gjithë kohës atë? Ndrojë. E di ku du me dalë? Dilla ty ku duhet. Se bo me të pëlqyni nga ato gocat, unë të qaj gojen, të qisë namin e të regojt gjithve që tje i dashurim. Morë vesh, se unë jam jo gjeloze, po si do mos për ty e që vuj nga gjelozia. Smurën për ty, morë vesh apo jo. Pra ne i ka mjë astrologjis që të parashikoj të ardhmen ti me bashkë me ty, me fëmijë që do kemi. Morë vesh apo jo, unë të du. No! Pa u kësha buzën! Pa u kësha buzën! Pa u kësha buzën! E majun! Luana! E majun! Buzën më qëtë! Buzën më se bëj skandal të kësë e mërë Luana! Bëj skandal se më së përqeni nga të se... Të lutëm që të sotë! Të shmi të bëjmë bashkë! Zonja Vepi! Të shmi! Tre të një marim nga ekipi tjetër të registrojmë i federatë! E vërtet a hidhur është që Mateusi është zënë! Kush është zënë? Është zënë! Po unë të fikim, të dikim i së majhë menë që atë i bebe. Do të kemisht nëse do tani. Në pashë, të kajtër. Shko që të sopë, pa i shkët një orkestra se ishim pak shumë ditë të tona. Je mirë. Oke, rikëtemi të loja jonë. A sa vështirë është me këto taka që të vrapojmë në këtë skenë. Oke, mirë jeni gjithë, jeni mirë. Na dridhe që piku neve e li fara? Aspak. Fare, pra zjo në botë, apo jo? Po të matës të dridhe që piku? Asiloj dridhe. Fare. Të që piku jo, do rrim këtu të që piku që nuk të dridhe, do e shohim, por nuk do jesh i vetëm në këtë sfit, do t'jesh edhe bashkë, por edhe për balë që piku të Marinit. Në... Kuj? Në të dashumisht, për e të parë, në zemë Luana, paintball,
që e doni aq shumë dhe që edhe ne e duam aq shumë, jo për shkak të kontentit të tij, por për shkak të faktit që e kemi shpikur vetë. Edhe jemi i frymëzim për shumë e shumë të tjerë, do të jenë përballë njëri tjetrit dy reper për herë të parë. Paintball. Nisemi për paintball. Olti, Mato, Marin, jeni me mua. Okej, ja ku jemi të pozicionuar tek vendi i paintball, si ndiheni për këtë sfidën? Shumë i qetë. Duket se e keni me qejf. Shumë i qetë, shumë i qetë. Asa më si po prisni kështu, a? Po a hekri. Okej, unë do jali skenën, se si përkas fare këtyre shereve. Dua dhe unë bëj shere, po si me këtë shere. Vajte ti ma lemu këtë lojnë që mëzë gjaku. E se ke qefti, vazë vakat, vazë vakat atë drejtë, vazë vakat. Paintball, jemi gati. Falë, falë vetëm ata... Pa tjetër. Kam i kërkes të vogëlë. Pa tjetër. Hege. Bravo. Ma pak gushën? Amo? Come on! Tani, si fillim kemi artistët. Ronela Ajati, Finem, Dafina Zeqiri, Varrosi, Loredana, Noizi, Melinda, Mozik, Fero, Era i Strefi, Flori Mumajesi dhe Taina. Ish! Tani, për hirtë e misionit, unë e di që është qikë problem, po do t'a këthejmë. Pa, ma këthej, këthej. Do t'a këthejmë. Këthej, se t'a mirë që s'ja për me në emrin. Okej. Dhe vazhdoj me pyetjen e parë. Cilin prej artistëve në tabel i dëgjon çdo këngë të re, sa po aji ajo e publikon? Për që gjëmë unë i pagë? Vazhdoj, lej. Që sa po nëzirë një këngë, një nga këta artist, ti e dëgjon direkt? Se ke kuriozitet atë gjësht që projekti ka bërë? Okej. Edhe duhet të cegëm edhe këtë pjesë, Flori Mumajesi është një nga artistat e rallë që ka qenë. Dhe ishte Flori Mumajesi, ndërko presi përgjigjen e Marin. Muzik, është këmëtari Muzik. Edhe për muzikun. Edhe për muzikun, vlen e njëjta gjallë, muzikun është një djallë shumë i rallë, përveç gjithave, s'ka lidhe me artist, me diqa, po është një djallë shumë i mirë, and I like him a lot. Good, duar të rokini për muzik. Okej, cili prej artistave me ndoni se bën zhurën pa lidhje? Jump back. Jam dhe ca pytje tjera. Lale! O, la prishën e kruzit! Ato tjerë që e kanon në rrëthërotull në falni, kuptohet kush. Dhe përgjigja përfundimtare ishte për të dy nëncë. Okej, me cilin artist nuk do të bëje kur një bashkëpunim? Legë Marini, ti mërë të gjithë. Êshtë Varrosi për të dy. Gëgë, gënë të gjithë plaza. Që të duke qikë i erë. Nëse do të kishit një shkop magjik, i cili si pas mendimit tënë, do nëzirëte nga tregu një artist të patalentuar, cili do ishte? Të patalentuar? Noizi, po t'ja kujtë dush, olaj. Noizi. Po ti, mo. Po se bosh, mo. A i ka dalë, koti kërë, abis. Dhe përgjigja e Matos? Ka dalë e jo, abis.
Jo, për përgjigjen nuk është ka dal. Këtë do t'ishe ti nësë do kishe një shkop magjik. I ka ra foto. Ka ra foto. I ka ra foto, ja. Okej. Tiron. Cilin prej artistëve e keme nduar si mik, por t'a ka futur pas shpine? S'kena mi që n'a fusi mas shpine, në më popo. Si e ka nëndu që mik, edhe m'ka dal mikesh. Nuk ka dal ashtu si që më dojë. Me qëtësi, me qëtësi, quna. O, plak. Me qëtësi. O, mato. Me dashuri. Kujtë t'a fusin mas shpine, ke përpune e lu? O, mato. Një milioner, por unë zjedhë të heshtë. Dhe të vazhdoj jetën ti me drejtë suksesit. Kurse, mus më heshtet me ju. Përgjigja Marinit? Ella Moto. E një i ta. Ella Moto, mus ka bo gjo. Ja. Unë për vete, s'ka ma si gjo personale me ta, po kërja fut shoku të tema, ke fut edhe mungë, shu që... Oke, i qyqa. Njëndër. Fale. Cili prej artisteve i përafrohet imazhit të partneres ideale për ty? Të këto? E më njëra që është më... Namo, si do e bëjmë? I përafrohet imazhit asaj se do me thonë unë partnerin time... Që një nga këto artiste që... Partnerin time unë se imaginoj që të knoj, që të këtë muzik. Po që i përafrohet pra si imazh. Si imazh, e rejtë së rejtë? Si imazh, e rejtë së rejtë? A më përja për me dinë. Jena me dinë. Okej! Era i strefi për Maton dhe Melinda për Marinin. You know! Dëmët. Me cilin prej artisteve në tabel i e bërë pishman që ke ndezur një konflikt? Pra që keni bërë fjallë, po, këtë tonë, këtë zonë amate. Në gjo, kur e nezimi i konflikt, jena është pjekë sa mos më bo... Pishman se asë një konflikt që e nezim, nuk e nezim kohë. Unë jam bo pishman vetëm se kam njëzë konflikt me vajza. Okej, ishte... Që... Ishte Feral. Për Maton? Ja, si loj pishman ligës. Nuk është të kej personaj për shemë të që... Ska ma si nga këto personajë që jam bo pishman. Je bër pishman që ke bër konflikt. Okej. Cili prej artisteve në tabel me ndonë se do t'i kërkoj e falje sonë të live nga zemër Luana? A më bërë në dhalë dhe? A dhe ti mu shumë njëtë më atëmë. Nuk... Për që amë me kërku falje? Për shembul që... Po në falje që jo kena zonë venin më po, a shkoa neve. Da, ka ajtë koa. Ba, bravo, e! Bravo! Dosha... Më falje. Unë i muzikën. Dosha me cek edhe diçka. Me qenë se përfitoj nga rasti që jom edhe me Marini këtu që është një nga talentat e ri si që amë dhe unë dhe shumë rini që ka dalë, përfitoj nga rasti me thonë që ne absolutisht do me thonë nuk është se jemi jo dakojt me faktin që se cili për e këtyre ka pas vend në historinë e muzikës tonë. Por nuk jam dakojt me faktin që asnjë për e këtyre nuk po supporton dhe nuk po donë do me thonë që neve me nalon rrugë ose me nahap rrugë. Dhe në këtë aspekt... Do të hapim rrugën dhe. Në këtë aspekt... Ta kuptoj dhe publiku gjërë, edhe me personin fjallë aty që kam pas, do me thonë, konflikte, akoma i uroj suksese, të vazhdoj e meritot qdo gjërë që ka rritë, dhe fitot nëse ka punu, të fitoj maj mirë, por në gjithmon ku adrin e rinia vla duhet me ja hapë rrugën dhe me vazhdu rinia, sepse kemi nevoj për gjërat të reja, apo jo do anë. Benzi ri, dhe ora re. Okej, pyetja tjetër është, kujt nga këta artist do t'i bëje një dis tani live? Më vje keshmo. Marini është gati me shkët gati. Po, më vje keshmo, like, kuj me ja bo nëjt dis, mo. Aja bojmë në njoni që spreket, për shau nëjt dis. Kush, po këto kretë preket, mo. Më zidën, thua. E, jo, se unë muzikën e kam shok, edhe për e njësi me muzikën, për ja baj veç për i thamë diqa, muzikit se zbanë më konë qëka që mirë shanshtë. Okej! Baj!
Edhe më ato, vetëm muziku nuk më preket mua, ka këto persona këto, unë s'kam problema preken as preken, po vetëm s'kam qef me dhëm fam. If I don't get no money. Okay. Kujtë e bëja një disk? Një disk. Direkt e live sonë të zemë. Kështë e ka radhën për amet pas? Amo. Kujme ja, mama, kujme ja. O kos, je i vetëmi qërjos, pa i gzja shë njof. Shpin se keme baj, shpin e keme majdanoz. Si më thumë, takom mush bargun buke kos. Ti e di shumë mirë se qa bëhet nëse lojën unë e zhvendos. Oho! Më shaja një atash. Kuptohet, kuptohet, ja, e kuptohet. A i bion për ti. Kuptova, kuptova, ishte për Varosin. Okej. Për ta mbyllur, cili prej jush është më i talentuar, Mato apo Marini? E, më fa, ata marë fjallën unë njerë se jam maj vogël. Ne nuk jena talentum, asun as Mato, ne jena të super talentum, mës në fusni me i kategori. Yeah! Okej, super talentum. Tashi. Për këtyne personave këtu, përderi sa qëndrojnë këtu të kjo tabela, mendohet edhe supozohet edhe besohet nga gjithë publiku që gjithë janë talentum. Unë për vete, për talent, ta mëmja kisha dhëmë vetë Flori Mumajezit. Edhe unë vetëm Flori Mumajezit, e mëriton. Ake, ishte Mato Lale dhe Marini Lale. Bravo. Po, që kanë botë unë. Okej, jemi në këthyre kështu. Njësë u gjeta. Marini, unë jam mëj vogli ka gjithë. Marini ka peska da mëj, në shve. Pet, sa akoma se kena bot drillin me vlo, për zodin. Okej, do japim pikët në këto moment, sepse jemi drejt pjesës fundit jo, por të drejt për fundimit të pjesës së dytëse. Unë duam fare tani me këto pikët që keni marrë të pjesë. Marini ka ardhë veti shtati. Bo prova ki kush që si pikët si shduhen. Luanët e verdhë. A, jemi pak shumë duket. Kanë plot 450 pikë. Okej. Luanët e fuqë. Marini ka ardhë veti shtati. Ajde. Kanë vetëm 400 pikë. Kaq, doja vetëm të cilja këtu me skenës. Isha ka qofë. Se desi njerëzit. Okej, doja mbyllim pjesën e dytë, do ndryshojmë krejtësisht atmosferë nga që keni parë deri tani, se ne jemi shumë pro Shqipërisë dhe duam Shqipërinë edhe kur nuk ka festa të nëntorit. Dhe këtë atmosferë kështu, shumë patriotike, na e sjell ajo, me të gjithë zërin dhe vokalin e saj fantastik, së bashku me orkestrën, Albina Kelmendi. Yeah.
pimi Kanë me t'kisti kome Onë dhe jo pa ishti kje Kanë dhe shumë Dytë për nëmë qabë nëmë Dytë për të ngrejnë të për që shku një shumë jodër Gjatë kene në zhur E ki nevoj me marë prymë Se jënë të të ngull fat Zoni së podele dëmë me piskat Kretë lëmë shenë krytë ka në hako Edhe sa ka me zgjatë Diri sa të zoptojnë Diri sa dojnë e sa të pëllojnë Diri sa ta kuptën Se su nga shdo me kom vizionë Beva sunë e hani pull bjek Ka shumë arsye për të festuar këtë krishtlindje me njerëzit tuaj të preferuar dhe akoma më shumë mënyra për të shënuar rastin. Për një darkë krishtlindjesh mes miqsh, një natë festive mes familjarëve apo disa çaste argëtimi mes kolegësh dhe një darkë romantike pranë oxhakut. Nëse jeni duke planifikuar arratisjen e radhës, atëherë vendi i duhur është Radisson Collection Marina Hotel Tirana. Aty ku do të qeni birsa ardhje në ngrohtë dhe ambientin perfekt për këtë krishtlindje. Dhe sikurse thuhet, njerëzit nuk blejnë shërbimin. Ato shijojnë marrëdhëniet, kujtimet, magjinë. Në këtë vigjilje krishtlindjesh mos humbisni rastin të preknit të jashtë zakonshmen dhe qastet e paharrueshme Radisson Collection Marina Hotel. This is one beef. Let's have a war. Gang shit. Marina, you know. Vish pet, mik mik, unë me dy qi, ik ik Pop pop, panik, non që në mojnë një stik Moska të në rrug, livrit, me disirone për dit Si ku një mojnë në ik ik, përshë non që në ik ik Vish pet, mik mik, unë me dy qi, ik ik Pop pop, panik, non që në mojnë një stik Moska të në rrug, livrit, me disirone për dit Si ku një mojnë në ik ik, përshë non që në ik ik I make you shoot and bang, ju për që të rrenin hood Qështë jetë të full për eka, nuk jeti ajë që gjun But if you know, you know, vjen dita e pagun Vina e kryna pun, nuk njem zbojna shurm Ma gjizën këtë karikum,
Rujo me kong ki pun Shtetin e në shpin man shun Po shtetin më shpin e marun Këto pitha promotin violent Thama nuk jom për dhun Ti qëtë bës që shë për i ftyre Jës të stë i s'fakin më gën Keshi me ty jës nëtsh Problem për mu si heq Every day I'm around Same friends, different bitch Ring, ring, telefonit Ti markilet bona rich Tjetër dit tjera targa Nëse du më koni flisht Vishpet, mik, mik Unë me të qi, ik Coca-Cola, Coca Drilli edhe shota Smirna na me fjot kota Shari da u zili loka Ej, ej Tash në njojnë kret bota Ej And I see that bitch But that bitch is got fish Anytime ready I know I'm a tone, it's for sure a hit Can you know to say it, I rich Can you know to say bitch by hit Halle të jetu ilegal, po fjot të rajme british I jetë fendi, ti edin se ku jetë vim të vendi Gengi, rollin up prej benzi, këto di shmendi Sendi, del prej brezim shohin, po i trendi Trendi, muam rritet dengi e ty rendi Coca-Cola, Coca, drilli edhe shota E jo Gjona Zemër, a ke haru qa fole Këtë thone nuk si të më Kur zemën ti më more Ty nashta po të shkon me një Po dush mi pas katrore E më sëm shti këto loqka Mi ti njek me pistole Tiri ti ti e jemi Niste për jëndë mungu Baby, a ki tete bru Onë gëm fajki, fillu më lasru Kënë don ty O zemër, zemër O zemër, zemër Kënë don, don, don Fall, kënë don, don, don Kënë don ty O zemër, zemër O zemër, zemër Kënë don, don, don Fall, kënë don, don, don Morini, you know Dit për dit, kur mene që ke ik, kur mene që shim bashk Po s'kiti ka me mik, e di që ke mu po, prap ke mu po një dit Nështë ako me ko najt, po s'ko me ko një pit Unë pëtë du një zoju, nuk pëtë du një qik Asi që më ringoti, ku jëm fakta pit Asi që o goti, jalti për mu me qit Po duket asene dhe ty mi arrit E jo dalim, për ty jo nuk nalim Në ty ta dha fjallim, për ty rafshej malet Për bota let kallet, për ty ishtë drepetallet Për ty blej di order, kër kullit a thahet E jo dalim, dalim, apo dalim, dalim Baby, hein, hein, we be laughing, laughing Dalim, apo dalim Let fallin, let fallin, let callin Kënë don ty O zemër, zemër O zemër, zemër Kënë don, don, don Fall, kënë don, don, don O zemër, zemër O zemër, zemër Kënë don, don, don Fall, kënë don, don, don A për të zojë të mungu Këmë të dash njështë të përion të mungu Kënë don ty O zemër, zemër O zemër, zemër Kënë don, don, don Fall, kënë don, don, don Kënë don ty O zemër, zemër O zemër, zemër Kënë don, don, don Fall, kënë don, don, don That's on summer hit, bro Jeez E o të nip Kill that Zarim hubi kur të pash mëj goce A më bër para Që në bone, goce që në bone A i më gurëm të Zarim hubi kur të pash mëj goce A më bër para Që në bone, goce që në bone Mama për mu bëllë bash Duo shmim lut pak Ama on e prap Semë nuk ta jap O për një gabim Re sa ma lark Sa ma lark Ti të re sa ma lark Sko arsye tim Për mu bëllë bash Se ti bu mi ban Mu fjutrat mbark E nuk bu mi i gaz tequila Para më no me pina bash
zarim humbi kur të bash moj gote ama për para sa na bone gote sa na bone aj mu kuram ta që ke klujti o mas me e lujti gjello zojna ta sa na bone gote sa na bone ama për para Folirant, bet mja për muje ti po garant Foli, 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 folirant Që si si ti shos do nas thuje ti, mos jen mare lujte ti, ashtis qare unë për ty, ilegale, ilegale, fenomenale Se ti bu mi ban mu fjutrat mbark E nuk bu mi e gaz te kilo Para me nome pina Zarim humbi kur të bash moj goce Ama për para Qa na bone goce Qa na bone Aj mu kuram ta Që kik lujti O mas me e lujti Gjello zojna ta Qa na bone goce Qa na bone Ama për para Yo, yo, yo Të pjesë të tret Diona Fona dhe Mari 200 pik Diona Bravo, bravo Për e këtëri në rrug Ka për e këtëri në rrug Besaj që për një avë dajlë Kështë që Për një avë Për një avë Je e këshu vetëm a bashkëpunim është bashkëpunim Ke vëllu këto bashkëpunim Me atë tjetërin Apo jo Me cilin Me vlajnë, thash? Po. Apo jo? Po. A, këshu e keni po jirë me këtë jirë pasaj ma të, ha? Si, edhe pjenë t'i provo mërë shtu të se përduar, ha? Si, Diona. Hajde, hajde, Diona. Më fëtë da mërmenja, më fëtë da mërmenja. Si e the këtë. Suksese, Diona, valim të jirë. Bravo. Marin, kërë keni kënët e të tradës? Unë deri me datë 25 djetor, do kem dy projekte të dyja solo, pastaj, për vitri, ka edhe një surprizë, me njonin për artistave që sot kena këtu. Mos e zbulo, mos e zbulo, mos e zbulo. Dali! O Marin, Marin, o Marin, mos e zbulo, mos e zbulo. Mos e zbuloj. E zbuloj unë me pakëm. Gjuara, gjuara. Me besin, me besin. Për pak deshë më zbuloj. Oke, do ka dojmë tani të njësit është svit, do një të dini pikët në këtë fillin pjese, apo? Po së të qishit. Së të qishit, u imbali me unë, sa ishe? 450 me 400. Po, bravo. Po që të paguës. Po që të paguës. Ma tha. Sa kishit. Gjuara, një gjomu. Ti vërtet, por... Ti s'me dona si kompliment, Pierre. Por meritat i ka dyqoni motrostate që t'ka vesh. Po, sapu na futën Porsche me klanin. Jo, në fakt... Sapo! Në fakt, unë për fjasë për vete shë rapaj që shof Luanën nga live edhe në tip edhe në karakter dhe komplimentat e mjetë për zemët e në që i ke gocë fantastike. O, falitej! Marin, vaj, vaj, ka mune si, prit, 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 e ka Marini, e ka Marini. A vash, në rralë, në rralë, i burri gruj për lisë. I morëm për pikët e, i morëm. Prit, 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 i shumë. Luana ka qenë gjithmonë e mirë, më vla, ja, kuptan. Nuk është të pikë. Po ka që tjeshte? Po, mo. Ti pa re shkurt, e këte. Në sërë, i re shkurt, diri që i këma qa. Prit, më laj. Prit, se të flasit dhe Mateusi. Prit, prit, dita... Po, bollë që do folqë tjerë. Po, bollë që Dajaku ka dalë nga orkestra. Bollë. Luana. Shati që duket zdo autobus. Pse do t'i thojmë fjallë ma shumë? Kjo është shumë e mirë, ka që. Parim dherit. Oke, e shuajmë të mundur. A lejot, të bëdhe unë i Kam një darkë romantike me ty. E mi, pranda, jo përshë. E mbëllim këtu, Mateusit nuk i lijohet. Eci me Svitën. Druni ka dalë, ka violin. Eci me Svitën, kush do na luaj tani, Diona, me ty jene pas pak. Të kemi lënë të një zonë pak më e nëzetë orari, nuk e di pse, e di stafi. Por për momentin jemi në një përbalje të vërtet titanësh, ndërmjet dy supervajzave tona, këtu se vajza janë, vajza në kuptime në plotë të vjallës, ndërmjet Elit dhe Enedës. Shpetë, shpetë, jam në vjerë. Po pse me Eli mua dhe ty në ratë ham nga këto gjërat e mira mua? Ollë. Ti përsoj jo. E neta ti mendojnë që do i hash këto gjërat? Unë nuk dua, unë jam me tjerë. Nuk ka gjërë, nuk ka gjërë për pikët, për pikët. No,
sepse këto gjyra të bukra nuk janë sigurisht. Nuk ha ti. Këto gjyra të bukra janë, në rast se refuzojmë të përgjigjeni, do duhet që të bëhemi pis diku. No. Do ta ndihmosh? Jo, do të ndihmoj. Jo. Kështu që është pak spicy, se tani vjen zona e nxehtë e sfidave. Kush do e moderoj lojën tuaj, Eli? Jo unë, jo kapitenët, por Albina Kelmendi. Në mes të skenës shpejt. Hajde, më mira. Po të liroj vëndin. Ku janë pyetjet? Veç mos më lani me zgjell në fitusa diçka. Si funksionon? Do na duhet që kur bën pyetje Albina, të shpejtojmë dhe të kapim pulsante në mënyrë që të kthejmë përgjigje. Kush kthen përgjigje shpëton nga dënimi, kush nuk kthen përgjigje duhet të dënohet me patjetër me të bëhet pis pra le të themi kështu. Në rast se gocat nuk përgjigjen, do duhet të përgjigjesh ti për pyetjet që kemi. A të pëlqen ti të jesh moderatore në jetë? Fare. Po çe do kam menduar, por nuk jam për këtë. Kishe gjithë ato vokale dhe ishe aq fantastike aty sa s'ke nevojë fare. Ishe e papar. Faleminderit. Okej, skena për tre supervajzat e mia. Si është kjo zemër përgjigju? Ecim. Shkoj me pyetjen e parë. Ha. Çfarë mendon se pëlqejnë më shumë njerëzit tek ty? Thjeshtësia. Mbase. Nuk e di. Eli, ka që përgjigja? Të tjerët e unë, nuk e di, shpresoj të pëlqejnë njerëzit lakun. Ecim. Çfar nuk të pëlqen tek personi për ball? Asgjë. A logaritë të gjallë? Jo, asgjë nuk kuptimi që nuk më pëlqen asgjë. Nuk kam asgjë që nuk më pëlqen. Bravo. Kjo që përgjigja, se mos e kesh kuptoni, aman. Kush fiton më shumë në koncerte dhe sa? Eli. A, nuk e di. E di unë, e di unë. E di unë. Eli. Nuk e di. Cila nga ju ka më shumë fat në dashuri? Si bje fare asë. As njona si... Besoj që kuptua, apo jo? Falenderit. E mos më frishtoje, e ndër ti e drita ime, hapsi dhe më shiko, buzë që e shko. E tjerë, e tjerë. Po handu një gjë. Po kuptua. Jo, falenderit. Për të punë kemi thirë. Qa do më thosh? Qoj e besë, qoj e. Olsi. Jo se qa s'kuptoj. Na fali se kapitenet janë të dy shumë gjëndjet mjetët të punë. Ka një gjë që do me thonë, po s'po do me thonë. Ka më besi, dilin temë. Zire. Jo nuk shuhet, tashi qa duhet me bo? Në moment që nuk përgjigjesh... Po prapone vetëm po bëj pytjet, jo... Unë nuk e di se qa ndodhi... Po? Mu më thanë... Thjesh mora një këshu... Në më një lajmë... Bjeri në njërë... E vita të vëndi. Besi këshu është kur si e i shkatët, është qëfar të ndonë? Ecim, Albina, ecim. Shpëtova. Këngë bashkëpunim i repertorit tëndë për të cilin je pënduar. Asnjë. Përësia gati. A, vazhdoj me tjetërën? Po, e nejta nësë nuk të kthej përgjigje dhe duhet bëhet pisi, kjo është regulli lojës, pa asë kusë përma respektojnë lojën. Po pra, asë një, në, urdro. Pra nuk është kush është i...
Jo, jo, jo! Jo, ikane, ikane! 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 O, kara ma i keq, ku je? E dija. E nejta mu se fshi se të shkon. Oh, e para të reklamën dhe fustane që më bëtë me pasta, dhe pas i doli rizika. Lje, njoni, lje. Por, mos i hiq ato se aq të shkojnë. E nejta. Ati hiqi, ati hiqi. Po ato këtu si për mos i hiq se aq të shkojnë sa zdiqa. Falenderit shumë. Eci me qëmë dyri në fund dhe pas tajtura pastrojt e nejta. Hajde, jepi, Albina, ec. Puthjen e parë e kam dhenë sa vjeq. 16 vjeç. Edhe unë. Edhe unë. Ato mas jasë shtorën. Ato mas jasë shtorën. Të dhjem. Unë dhjema vetë. Këtë e ken nga Gjensila. Mirë shpirë tja. Apo të dhime ta? Vesham prejku, e ke ka pip se vetëm, ajo si apën mëte, apën me tak. Gjëja që të gëzon më shumë momentalisht. Shëndeti. Se se shtypë, për mjo përgjë. Po ajo që të mërzit. Mua më mërzisin komentet e njerëzve shumë, njerëz zakonisht. Edhe unë bashkë me përgjigjen e Enejdës, deri dikur, nuk më mërzisin shumë, e marrë me sportivitet, dhe ke fundit, s'mund të më tërheqë ajo energjia negative e ignorancës. Bravo! Sigurisht! Nëse marrëdhënia që ke me vajzën, do të ishte titull këngë, si do të quhej? Marrëdhënie e ngrohtë e pastër. Marrëdhënie shoqësh. Bravo! Dy shoqe ne, dy shoqe ne! Unë do të quheja, jeta ime. Pjesa trupit më seksi e personit për balë, si pas teje, cila është? Buskat e bukra. Këmbët elegante. E tëra? Pra e tash, e personit për balë, këmbët elegante. Sa për qilin të ti, mëse mosum është në artistu, po që ametit. E që Valpina. Dhe pytja e fundit është, cili është momenti më i siklet shumë që ke përjetuar në skenë? Momentu me siklet shumë. Bo, bo, bo. Së mu kishë kujtë. Unë se them do të. Ma ne me një. Me koncert në Greqi, në skenë. Edhe emigrantët shqiptarë që jetojnë atje, kanë marë stilin grekëve të Greqis, që edhin lullat. Por nuk i pastrojnë. Dhe unë, duke kënduar, kam rënë, kam rëshkitur nga lullet, më ka shkuar mikrofonin në këmbë të tyre, sepse kërseni në rëthmeje, asë të jetë ashtu vrava, i gjitha pash mikrofonin ku ishte dhe... Dire shkëtim! Si një profesioniste e vërtet! Ja, që do tëtë një profesioniste e vërtet! Këto pra ishin pytjit e përgatit vrapërim. Ua, falendejt, e mpyllet si që duhet. Po për ty, Albina, kush ka qenë momente me i sikletëshëm, se nuk do shpëtosh para këtë përgjirë, qka? Po, nuk është që më ka ndodhë shushër si Elit në këtë rast, po një ndër momentet ma cikletëshme këto kote fundit ka qenë, kur familjarisht që bojë muzikë bashkë kemi harru një dotë, edhe... Edhe ishim duke festuar atit për qëtë tonë. Se cili ishim në vendet të ndryshme të Kosovës. Dikush Prishtin, dikush Mpej, dikush atje, dikush të... E latë në taku atë tjetërin. Dhe dasma po fillon të e prej orës 12 dhe nora 19 e pak minuta e morën vesh, po... Ja dollët? Qyshja kemi dollë. Ashtu si që kam qene, kam fillu dasma. Bravo, bravo. Luana, mu të unë është bashkë lutët. Pej, pej. Ta shi kam dhe unë një pytje për Luanës. O, zotë, filloj prapë kërë. E ti unë të gjenë, pëse më ke bërë blokë? Shëtë du e ditë, allatë në kërë. Jo, folë. Jo, folë, zë. Ska.
Pastaj marrë me mu, vazhdo për nga ne. A, zote man. Përgjigja? Përgjigja pëse i ke bo blok olësit dhe pëse? Do të ta them natën e kryshlindjeve. Pa, pra për stilu, pra për stilu. Që do të të jamës tjetër? Edhe ty do të pojtë vëllohu natën e kryshlindjeve. Enita, Eni Fara, Alpina, të artë këtë e për ju, i themi në vëndë tonë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Oke, nga një sfit të kalim një tjetër sfit, Eneta ka shkuar që të pastrojt, por nuk ka problem se ne të kalojmë të dy personaj të tjerë që deri tani nuk e kanë pasur lojën në tyre personale dhe e kanë shumë interesante. Po prap ty nuk po më shef mua, shef anej, po më shef mua, unë jam të moderu këtu. Për Mateusin dhe Dionë, në mes të skenës që lutem. Pyetja parë që është për ju, sa të gjatë jeni ju zënjush? 1.77. Sa i gjatë jeti zëtri? A, një 90. Po ndihem gjuxhe, po iki. Po iki. Ja, ja. Ty a shpikoj shpite shpitojnë se të funksionaj. Po pse flisni me kunja për këtë gjuxhet, për këtë gjonë. Po që ke tje prësja, ti ke pes kalla mojë. A, më pëlqen, më pëlqen. Shumë sportive misioni sot. Si funksionon? Pikë së pari është Mateusi, ai që do duhet të përgjigjet pyetjeve që ka kapiteni kundërshtar. Dhe Diona në këtë rast, ti bashkë me grupin tënd, do duhet të më jepni vetëm një përgjigje të çfarë ti mendon që ka zgjedhur Mateus. Nëse ti ja qëllon, pikët, 10 pikët, po t'jap 30, po t'majmë të mjera. 30 pikët janë për ty. Në rast të kundër, pikët janë për Mateusin. E njëta gjë të funksionoj për ty. A jemi gati? Kush do i marri pikët apo jo? Gati, ja. Vashdojnë që e Mateus. Marin, Eneda, hajde, hajde. Sigurisht që t'verdhe. Aman, ma kap një plantë, Mateus. Mato lale dhe Eni Fara. Po që që e vëqë e kam skuadrë. Do vini të ndimoni që i për në kërën që të e zbuloj. Iftojmë dhe skuadrat dhe esim i pari është Mateusi që ti të reqim pak vëmëndje. Oke. Vashdojnë që me pytjen. Më mirë të këndosh këngën e artistit shqiptar që urren më shumë në një koncert, apo të të bënin sërish të lidhur me Angela Peristerin. E dyta, e dyta. Me që pak hajtë një grupe. E dyta, e dyta. Konsultoni, konsultoni. E dyta. Me jep një përgjigje. Shifë me nërë. Dhe me para. E dyta, që e ke shkuar? Fiksja ke bon, fiksja ke bon, fiksja. E ke zjedhur? Fiksja ke bon, mërë dyta, le mërë dyta. Pra. Me jep një përgjigje, s'kemi shumë së përta ko. Unë jam i vogël, mos. Diona. Okej. Okej. Përgjigja juaj është? Këmë ndoni që ka zjedhur? A, fa, fa. Ti? A, ta është kytë më gjithë. Po shkëzorë se e gjithë ato! No, gjithë më gjithë! O, e ta është kytë më bane gjithë. Po që pa, të më kushe e po të rejë. Ullë të jomë për... A, qa kongë. Në morë që fërë. A, qa kongë. Në morë që fërë. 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 Je në një ishull privat e vetme dhe ke vetëm një mundësi zgjedhjeje për të kaluar ditët më wow. Sa bukur pas një shkujt dhe wow, të jetës tënde. Do zgjidhje të merrje partnerin apo prindrit me vete? Është dhe një mundësi, apo vjerën? Pa që të me bërë një shullë me prindrit, ma? Unë e di, si që kom të fërë. Jona, shko t'i ku lartë shkruaje. O, sa për nomi e ka vëmër, është... Je sigur që s'ke zgjedhë fën? Me partner, pa diskutim me partner, me partner. Do jepni një përgjigje? Me partner, mos e fshin. Aja, aja. Po që ka me bu me familje, lisho. Bravo. Jo, unë... Anaj duhet partner, se po që për grunë, ma mjë shko me të shpith, gjejna i gjodi. Po edhe pyni ti dhe se po s'bona lomë shumë. Ama kjo ke pyqe shumë e shumë e si. Jo, unë me ndova nga që Diona shumë goce mje, thash do mavi... Prindrit, se dhe ju do ta... E qa do të të kjo kose mirë? Qa do të të kjo kose mirë? Shumë e mirë, dhe me. Hajde. Hajde. Nga këto gocë për mirë. Ma për më shpo. Jo, jo, jo. Lale. Mone më në hapë shumë, të shi, shere shumë. Mateus ka deklaruar se dashura e ti misterioze. I ka unë. Një. Puno në bashki. Dë. Qyqa. Është artiste violiniste. Tre. Është mjeke. Kito të gjonë mu? Po të shqipë që të shkuje. Stafi më shqipë. Një sekund. Ka deklaruar gjë apo jo? Unë nuk kam deklaruar. Asi nga këton se kam deklaruar. Me thonë drejten. Asi erë.
Më mirë single gjithë jetën pa asnjë lidhje apo na zbulo kush është ai? Çaj bëu. Ha po. Sa shkoj kanë, ha vetëm të tre. Gjatë kohës që ti zgjedh Mateosi bën kolonën zanore. Jepi Mateos. Më mirë me ty. E vulgara. Se sa po ti i pasu. Hajde. Më mirë me ty. E vulgara. Se sabati i vazur. Ajde! Zjone! Ajde! Zjona! E zjona! Dyta! Trezja! Poqa pate! Bravo! I ka nëllë! Poqa pate! Ma mirë i single e bëj vetën hjumëtën, se sa këtë ato opcionet jenë. A e shëf që je gocë e mirë që të thërë. O vlaj. Okej, e kemi mbyllur kështu? Më toni këtu si qemi. Rini këtu se të shkojmë diku tjetër për këtu ajtur, kështu nuk pozicionojmë, por marim pikët këtu njerë që të kemi pastaj. Falim në lartë në, jemi lartë. Falim në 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 lartë. Jemi lartë. Luanët e kuq. 590 pik, me Luanët e Verë 620 pik. Mi ato shënë kje rota, mi ato shënë kje rota. Ola, mi ato shënë kje rota. Ne besojnë se kje rota. Kjo super rota, kje rota, rota. Ka nuk po gale, kemi tre Luanët, ne festojnë. Nuk këndojmë sonte, mi ato shënë kje rota. E të tjera. Zini vëndet tuaja. A do të kënëm këtë kongën të lutëm? Dhe, Olsi. Të kënëm që vu? Qatë të kënëm? Të kënëm që su? Të kënëm që këtë përse e një shti? A njofim. Falim dhe qëmë. Falim dhe qëmë. Ti kam falë 200 pikë, Olsi. Ti kam falë 200 pikë, Olsi. Ti kam falë 200 pikë, Olsi. Ti kam falë 200 pikë. Ati! Të gjithë? Gjithë. Kushe kanë ndjekur? Po, kushe kanë ndjekur? Unë e po. E kena ndjekë, kena ndjekë. Unë s'kam pas fare të ndishtë të përdetën, por sonte i si që dini është finalja, ka qenë në fakt finalja në këto orarë që jemi në transmitim, që që ne nuk mund të mbyllnim këtë finale të botërorit pa e mbyllë këtu në zemër Luana, sa asgjë që nuk bëhet këtu nuk shuhet e mbyllur për popullin shqiptarë, se gjithë syevesh janë këtu. Që ne do bëjmë një lojë për futbol. Në mes të skenës, i lutem me mua. Hajde, gjithë, Messi. Po më qenë se i pari që e do shumë futbolin, me sa kuptoj është Matos, është pozicionuar tek topi, edhe pse nuk e kuptojnë ende se çfarë duhet të bëj. Po ta veni re në një rekuzit që ne kemi, janë portretet e secilit i ftuar, secilit personazh që kemi sonte. Detyra e tyre është të bëjnë më një herë gol në portretin e fantastik dhe të bukur të tyre. Nëse nuk arrin të bëjnë gol atje nga kjo distancë, do duhet të përgjigjen një pyetje, siç e thonë Luana. Dhe pa diskutim që pyetja është për vetën e tyre sërish. Me spec. Përveç se me spec është për vetën e tyre. Pra, gol, gol, bëhet? Autogol. Kalaja. Jo, autogol, këtu të zemër Luana. Eci, Mato, duhet qëllosh tek portreti ytë. 3, 2, 1, eci! Dhe pyetjen e bën Besi. Për, Mato, adjerë. Cila është vajza
VIP shqiptare me cilën do bëje një skenë puthjeje në klip. Ta bëj me emoj, apo ta bëj? Me emoj! A me se ti si kek shumë frikë. Konfliktit të e. Do më kë modele do kishe pas dëshirë që të merin klip, që të bëj skenë puthjeje. I përgjigje shumë thjeshtu ta. Qofse do kisha pas një modele qef që ta kisha në klip dhe ta puthja, do ta kisha puth. Shuqës? Unë them nuk shuhet, unë them nuk shuhet, pikët i marrim në. Shuhet, la, shuhet. Eci me i Nathan. Oke. Oke. Okej, Eneda, shumë lajme janë shkruar ndër vite për ty në media, por na thua një lajmë që ka qenë fake dhe një të vërtet, por që ti nuk e ke konfirmuar deri më sot si të tjelë. Mbaj më në Kosovë, kishë dalë lajmin që kisha bo aksident me makinë. Bravo! Dhe si shte vërtet, e? Quaj, pa tjetër, quaj. Eli! Eli! A e shine se qëfar arjet me qëtësi në këtë jetë. A, bravo. A e shine. Okej, Diona. Sa pik mori Eli? Eli mori. Doni të tini. Wait, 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 Diona. Një 30. Buze, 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 buze. Buze, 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 buze. Buze, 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 buze. Buze, buze, buze. As me bosu së fanë. A do erë dytë. A do erë dytë. A do erë tretë. A do erë tretë. Ola, nale se, nale. I të du me jabok gol Mateos, të shi. Ik rupa ko hekër. Mua vetë. Mos ke lujë me mamurë së ndi. Que, të eci me Mateos. O Mateo. O qëtë. Mos qëpe e. Por. Jo, në fakt, jo, Mateus i qëlloj në shenjë, por thjesht nga troj vetën. Kam arruar, kjo them një detaj, nëse ja qëlloj në rastësish personit kundështar, pikët e merë personit kundështar. Jo, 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 do të emisionin, për jatë sot. Jo, do të emisionin. Do të le vetës edhe Mateus. Do të le emisionin. Do të le emisionin. Do të le emisionin. Do të le emisionin. Tani u kujtova se kurisë të vërtetës është moderatorja pak bjond. Qëpëse së të tregut, ja. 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 Qëpëse së të tregut, që ishte trejrë të parës, a e kapi rotatë, po të rotëshin. Ti e ke në dorë, që ta përësë rezultatin, po ti vetë qdo. Unë mundësine japë. A mbaroj kjo loja? Po. I qëlluat gjithë? I qëlluat gjithë. A qëlluat gjithë. O, nona ime. O, qatë të dhe. A, qërë energjia. Në të pjesë të tretë, kështu me këte energji, nuk e t'ja po knaqe në ju, po vërtet në skenë për irëtës e vërtetës është një energji fantastike falë tëftuarve që kam sonte, kështu që duhet t'ja japën meritën her pas nere. Urojt, vime dhe të kju me të njëtën energji pozitive dhe me të njëtën ardëndim. E ti që keni kërkuar shumë muzikë, që kjo është dëshira që ne po e realizojmë, edhe do kemi sërish muzikë shumë të mirë. Kemi një surprizë, se Besi thotë gjithkohës do t'ike nga emisionin, për në faktë kam e shumë zemër emisionin, aqë shumë sa edhe përgatitet me surpriza e pasere, do nga këndoj Besi tani në këto moment me Mateus në një super kolaj. Oke, dakor, kjo është një kolaj, kjo është një kolaj, pa pik, i pregatit, apo stafat për këtë emision. Dhe ti nuk t'ja për shpik për këtë gjë, unë nuk e kuptoj si mund t'dodhi. Këtë gjithë atë? Këto përfumata bëhen për kënaqësinë e publikut. Go! Jo, Diona, qa flet tjere? Me i kollash do me fituti, për i kërë. Dhe unë në jap ju gjithë skenën time.
Mateus, a jemi gati? Kënaqësi, patjetër. Skena për ty. Faleminderit shumë. Bravo! Mateus dhe Besi, çfarë ka ndodhur me Besin? Publicitet.
rikthyer në këtë pjesë të tretë e Neda Tarifa. E gjitha të gjitha për ty. Pa tjetër për trupën e baletit dhe për orkestrën fantastike. Oh, bravi, si shumë. Që kemi në pjesë të katërt neve. Qa ka Besi? Besi është pak emocionuar, në fakt po e shia dhe nuk e ti qëfar ka. Kam përshu me se emocionove me këngën. Shpresoj. Kënga Kjani Trima Kjani është kënga më e preferuar e imja. Edhe historie e kësaj këngë, pa vërshu se Eneda e soli në versioni remake, është sepse kjo këngë, në më thënë, është kënduar ditën që Gjergj Kastrioti Skënderbeu ka vdekur, edhe në arbreshët e Italisë, në më Kjani Trima Kjani, se iku Trimi, në më iku djali, që na bëhej dritë. Jo, i kënduan atë ditë kjo këngë, domo kjo këngë, dhe këto vargje janë kënduar pikrisht ditën që Gjergj Kastrioti Skënderbeu ka ndruar jetë dhe shkova nga udha jote s'kish njerëj. Shkova nga udhe e krojt, por nuk të pash. Domo, shkova nga udha jote s'kish njerëj, shkova nga udhe e krojt dhe nuk të pash, sepse kruja e ka marrë emrin nga krojet, nga që mbajnë, domo ka pasur shumë kroje dhe shkova nga udhe e krojt dhe nuk të pash. Kështu që kjo është kënga që mua më emocionon më shumë se. Faleminderit Eneda. Faleminderit. Sa më pëlqen, sa nota patriotike kemi pasur në këtë program sonte. Se është bukur ta duam këtë vend edhe kur nuk është 28 nëntori në fakt. Okej. Jemi në lojën e fundit tek Luanët. Në gojë të Luanit ne hedhim halle, nuk hedhim valle dhe do funksionoj kështu këtë herë. Na pëlqeu shumë herë në fundit që vendosëm dy të ftuar brenda të njëjtës kuti, por këtë herë nuk do jenë të së njëjtës skuadër, se ndihmoni njëri tjetrin. Pa hile. Jan 3. Pa hile do të jenë 5. Jo. Do të jenë 2, por që janë kundërshtar. E jani me mua në gojë të Luanit hedhim halle, shpejt e shpejt. Pozicionuar dhe ai që ka refuzuar ta bëj lojën do dënohet, por ja ka gjetur zgjidhjen, domethënë Olsi në vend të tij ka vendosur Albina Kelmendin. Që do luaj dhe Albina për Luanët e Verdh. Pse do e haj vetëm unë valla? A kupton? Jam su, pse nuk vendosesh ti në vendin tim? A kupton? O shpirt, do të shëroja shumë për s'ma lejon programin. Nuk ja lejon dhe formatin. Nuk ma lejon autorja programit. A mund të marr kaziun? Atëherë, si funksionon? Nëse përgjigjemi pyetjeve shumë të vështira, se kjo është pjesa më e vështirë, Marin, më porositë të të bëja një pyetje të vështirë, këtu e ke më të vështirën që ke ndonjëherë në jetën tënde. Eli, marrim 30 pikë nëse përgjigjemi dhe marrim vetëm 10 pikë në rast se refuzojmë të përgjigjemi edhe të ham ingredientin nga goja e Luanit. Por në rast se refuzojmë të përgjigjeni, ju lutem të dëgjoni me vëmendje, do duhet të lageni të dy. Pra edhe nëse Eneda refuzon, do duhet të laget së bashku me Eli në këtë rast. Rrihat. Shtyni në njëra tjetrën që të përgjigjeni. Eci me Besin, si herën e kaluar. Pyetja për Albina Kelmendi. Albina, na thuaj emrin e këngëtarit ose këngëtares që do e konsideroje më të mirin ose më të mirën në gjithë shqiptarinë dhe emrin e tij ose të asaj që nuk i shkëlqeu ylli asnjëherë. Përgjigjur me valle ose lahemi të dy në hale, në hale. Tani, edhe këngëtari që mendoj që është më i mirë në gjitha trojës shqiptare, jo këngëtari, për artistja jon Aurelia Gaçi. Oke, shumë. Nuk e ndroj asni herë Aurelia. Po, ai ose ajo. Fal, vetëm të shtoj diçka. Në momentin që tha Aurelia Gaçi, nishte një ftyrë Eli fare si ishte kështu. Mikja ngushtë. Po, ai ose ajo artistët cilit ti mendon që nuk i shëndriti ylli në ballë. Që të shpëtoj nga kjo për këngë, nuk është e vërtet Besi. Jo, nuk quhet, nuk quhet, nuk quhet to që janë këtu. Nuk është këtu. Nuk quhet to që janë këtu. Këto që janë, më fal, këto që janë vetëm këtu, se mund të thotë dhe Olsi për shembull, që nuk është këtu, po është këtu. Unë ja leja, fal, s'ka problem po. Pastë thotë. Dgjoj, unë them provojën e njerëz se nuk ka asgjë të keq aty brenda. Po, nuk ka asgjë, domo, dikë që ti mendon për shembull që e ka merituar më shumë, po nuk është aty ku duhesh. Jam unë pra. E sa veta janë mënu me shkëput kështu. Po, zot e madh. A mund se... O, nuk pedi me mu kujtu një emër, se nuk më vjen keq me thonë, po nuk po më kujtohet një emër. Quna të mëzojnë të lajme me hale. Jor, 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 ti, jor, jor, dhe shërët, shërët mikrofonu, nuk ka shërët, për shi, për shi. Jepi!
3, 2, 1. Hamo se shpëtove, paq shpëtove. Aqe, aqe! Meri mikrofonat. Plasë një keqë, plasë një keqë, shala. Pyetjen të ndë për Besin. Besi, prej vitesh je ndër aktorët më të suksesshëm në Shqipëri. Faleminderit. Por jo vetëm. Ti ke provuar edhe moderimin si profesion dhe ne sonte nga skena e Zemër Luana duam të na rëndisësh tre prej programeve kënga magjike Bikafe. Cilë zotë, jo? Sa të mirë këni pasë program. Në cilin program ke shkëllqyër si moderator dhe në cilin ke qenë një zero me gjuhë? Atëherë, da më thëmë. Atëherë, unë si fillim, që a kjerë, prejtër të shqitë zotë i farë, po ti e me mumër, ti e ekipi imër, që dobë, po pëse fërë tjërë? Pëllë, atëherë. Jepi pisi. Jepi, po, da më thëmë. U fikën, u fikën. Van, jo, prejt. Oke. Atëherë. A më thuaj ti? Domethën, te kënga magjike, kur kam qenë moderator te kënga magjike, domethën, ka qenë një nga eksperiencat e mia më të bukura, më të jashtëzakonshme dhe kur është Beskallak moderator, nuk ka shans që të jetë zero me xhuf. Kështu që Manipulim. Enida, në një intervjist para disa kosh, e shprehur. Nuk do doja të martohesha më, por jo sepse nuk e dua martesën si institucion. Vazhdon Enida të mos dojt martohet më, apo do të kemi do një dasëm në 2023-in. Thuaje me vale, ose lau me halle. A, sa bugër. Mos kemi nga tru fletën, mi mos është kjo imi, ashtë ajo e jotja. Sigurin. E para jërë, si fillim jërë, unë pas kam qenë në gjëndje fantastike, kam dhënë një përgjigje ka që të bugur sa ditë. Kam thënë do të doja, nuk do të doja të martohesha, por nuk është që nuk e dua martesën si institucion. Pas kam thënë një fjalim e menë. Ta shi se qa do ndodhim, 23-in, 2024-in, 2025-in, atë nuk e di. Do martohem 2023-in? Jo, s'kam, nuk kam. Kur të martohem, ose po të martohem, do ju them, shkeni më burë, shkeni. Bravo, përgjish. Qua. O, Roma që sirë me neti. Eli, vështë si një artiste realizuar në karjerën, ti edhe nën e një vajzë. Ndaj sonte, në emër të Zemër Luana, duam të na tregosh këshillën që ti jep çdo ditë vajzës tënde që të ecë në hapat e tua dhe kritikën më të madhe që i bën asaj për diçka tënden që nuk duhet ta ndjekë. Tënden time. Po. Okay. Përgjigju me valle ose laun halle. Atëherë, këshilla që i jap vajzës time është gjithmonë që vetëm puna është e para analisëve të gjithë njerëzve, të jetës njerëzve. Pastaj vinë gjërat e tjera. Kritik në një gjë që s'më ka pëlqyer të vetja, kështu ishte? Që ja bën vajzës tënde. Që ja bën vajzës tënde. Për diçka tënden që nuk duhet ta ndjek. Mos duaj të tjerët para vetes. Nice! Për shembull, është fjala për komshien, apo për pezen, për avën, për këto. Mirë, do me thonë u përfshika ajo që kisha unë në mëndje, dakor. Mirë, quet. Jemi. Këtë quet edhe unë. Quet, eci me qunat. Me këtë shokun të me keni mytë pak me këtë pytjen, po... Si? O lëk. Ndër këta personaje, Noizi, Stresi, Varosi, cilin do bëhe follow në Instagram tani live, cilin do bëhe bashkëpunim asnjonin, edhe cilin do ftojë në dasëm. Përgjigju me valë ose edhe lojnë në halë, vlaj. Po i dasëmën e komi jemi, po më mje po lajmë në halë. Edhe më rëpunë. Njonin e kisha ftu në dasëm, po jo si i ftu po me mknu në dasëm. Ka. Shoke jam. Po lajnë në... Hajtë. O, ki kujtës. Jalla shofir, jalla.
grur, grur. Makarone? Makarone, makarone. Makarone supe. Watch us. Me mikrofon, Marin. Çdo gjë që themi me mikrofon, të lutem. Kam në Uber, qeti mua motës, po shkjetëm. Donse numëron një sër hitësh, ende quhesh si një ndër reperat e rinj. Ndaj sonte ne duam të na tregosh emrin e reperit shqiptar që sipas mendimit tënd është on top dhe emrin e reperit shqiptar që sipas mendimit tënd nuk vlen as pak. Përgjigju me valle ose kthena në halle. Artisti që vlen më shumë për momentin. Unë do e jap. Unë do them Vaçë Zela për kreç shqiptar që na ka bërë unik e nor ku e në dhe kusë. Bravo, bravo, bravo. Edhe se di më moto, kush... Vaçë Zela është rëpiste më, për që thoni më? Kush ka këto se merito me qenë fare e rëpjes e këtyne? Që të bëna pytjen ty. E dim që të dy, kush të merito, po gjithsesi mund tjetë njërë nga këto tre, se cili mund të amore vërë se cili. Olci, a i quen? A i quen? Ba, a i quen. Do të me e quen, mo. Po, unë dash, unë zdash i përgjigjë, unë dash tre. Quen se janë tre emra, janë dhe gjejën vetë kushtë. Janë tre emra, janë tre emra. Kupton, quen. A i quen? A i quen? A ta po? Quen, bravo, që sa e mirë e të sa e mirë. Po, mo se quen, quen. Luana pari, pari se të funit e ta. Godit i e mos nga godit për. Aji që se meriton fare me qenë pjesë e këty në gjonave të arti që bëjmë ne, është janë dvetnit ata që e marrin muzikën edhe e kalojnë në ofendime dhe jo në disa. Dis do thot të apostrosh dikë me aftësi për të bërë rap dhe jo bravo. Të shash dhe të ofendosh. Bravo, bravo, bravo. Dhe shumë e qajtë dhe ta kemi parasysh që ne na shofin, fal, një sekund. Na shofin, ne na shofin shumë fëmi, ne japim shumë shembuj me atë që bëjmë dhe atë që thejemi nga goja. Dhe unë gjithmonë, edhe unë dhe gjithë artistat që quen me vete artistat, nuk kanë kaluar faza të tila ofendimi dhe mendoj që kjo është gjëja më e poshtër publikisht. Kjo në t'i udhë poshtë gjitha pjesën e artit, e talentet dhe muzikës. Kështu që shpresoj që dhe ato gjenerata që po rriten mos marrin të tillë shembuj, po ka dhe shembuj të mirë që do t'i japim dhe ne me vepra me. Mos shani, po bani muzikë të bukur. That's it. Bravo. Ka. Yeah. A mund të pyesun? Je, yeah, dua të pyesun. I truem shumë as e pyetësh. Mateusin e dua për në fund, kështu që ecim me Dionën. Ajde Diona. Diona, nëse do duhet të zgjidhje një artist shqiptar për të bashkëpunuar gjithë jetën dhe një me cilin nuk do duhet të bashkëpunoje kur, cilët do t'ishin ata, pra janë dy, kujdes. Përgjigju në valle ose lau në halle. Pra, një që do duhet të bashkëpunoje gjithë jetën dhe një që nuk do duhet të bashkëpunoje kur. A? Okay. Blek, sa krenare ka thënë. Ha? Pa ishte pytje, jo lave. Pytje me pytje. Një artist që kësha pasë me bashkëpunu të njëtën. Po flasë për kove të fundit, më ka rrash shumë me punu me Elge Dodën. Edhe më ka shty shumë në studia me bo, me provu sanë, që s'ko provu ma herët, edhe më ka shty shumë me provu një muzikë që mu për qenë së do mos shumë afro, kështë që mënej që Elgi Doda më kishtu shumë studio, s'kisha pritu me punu me të të njëtën. Tani e ka radhën kjo përgjigje që jepet që po laj pare, do më thënë që s'ka asin loj probleme. Tani të gjojmë përgjigjen me kënë nuk të dojtë bashkënoja. Kjo është me thjeshtë se përgjigje. Okej. S'kisha do është me punu në ashta me njerës që nuk i supportojnë artistat e ri. Një emër? Emërin, emërin! I think që... Emër! S'kom nevoj me thonë ashta emër se ta zhëbëll. Please, do me thonë njerës që nuk i supportojnë artistat e ri. Jo, jo, s'kam dërmën të ulaun. Sekond, hum pikët kështu, kështu hum pikët një edhe unë lage me ty, t'lutëm, t'ua një emër. Unë me ty kom u lakst. Po jo, po... Mërte shëpiti. Po shiko, fitojmë ne pastaj. Gjithë lojen. Nuk kam emër, nuk kam, do me fonës... Ate e përemi gati, 2, 1!
Gjithfarë. A është fituar paq? Po. Mateus. Kujdesa. Je përfolur së fundmi për një lidhje me një vajzë të njohur, madje e cila ndodhet në mesin tonë sonte. Bëj një dedikim romantik tani në skenë, duke e parë në sy. Përgjigjo me vallë ose laho në hall. Ah, shiko. O shiko si kletë. Tani përtisni, tani përtisni. Për të dhënë, për të dhënë përgjigjen e kësaj. Ej, sekundë, sekundë, sekundë. Për dëmë përgjigjen e kësa pyetje, realisht, më besoni për të gjë, mua nuk më detyron fakti që i kësaj që ndodhë të mbrapa, por kam për të tënë vetëm diçka. Unë jam shumë falenderu e Zotit për jetën që kam, për familjen që kam dhe për këtë që unë sot jam. Dhe ky që unë jam është ai që i thot po dashurisë edhe në shtëpi, i thot kudo, i thot edhe në televizion, i thot edhe në rrugë, i thot edhe kudo qoftë. Unë i them po dashurisë time sepse ndihem e fat që e kam. E po e pas ke me përja Shemilin. Dua t'i them po kësaj dashurie gjithë jetën time dhe shumë faleminderit që jemi bashkë. Ajde! Sa e bukur! Sa e lumtur isha vonë ditë të parë! E nga tru me kazion, më. Po ke nga tru. O, Luana, falj. Sa pik t'i japë Mateo si t'u t'hani? Një gjohë. Me kështaj. Jo, falj, që fëse i bëj pik. Kam dhe unë, falj sekund, falj. Falj sekund. Kam dhe unë, kam dhe unë, me lejë, me lejë, me lejë. Që fëse mera i pik sot, vjesh shumë kesh, ja? Jo, maj një sekund. Viso. Pika vishi, pika vishi, pika vishi. Ja, ja, në qëmë se i e pika? Më falë, po Mateo si e po si t'iku. Një gjo. Mu? Jo ty. Tharë, se do nga bësh nëjtë pa bërë, po, s'ta e bërë. Po që pu dhe mo, se keni lujt me në qëfarë, republiki lojtur. A i ka dy javë që ka galuar. O, zot. Mateus, më përqeve shumë se sa romantiki ishe në këtë moment dhe sa bukur ju dedikove vajzës tënde të jetës. Faleminderit. Dhe me qenë se ishim të një falenderim për vajzën orkestrës. Sa pik morëm dhe? Gjdo gjë vendosën rota. Dani, a mund të kthej pak në humor, shumë shkur. Kthej pak të shë, se duhet si shkodran që je. Luana, faleminderit pa fund që në kështuar një rok në familje. Nuk është të nevojshme fare të pyesësh publikun, ata vazhdojmë apo jo këtë emision, vazhdoje se kemi edhe një vit kredit, lutëm. Mateus, është fantastik. Mateus, për te humorit, me thënë të vërtetën, edhe nëse do kisha kërkuar kështu, vetë, personalisht, nuk do kisha mundur të gjej orkestrë më të përsosër se kjo që kam, edhe vajzat fantastike që i kam të orkestrës. Ma përqenë shumë që këtë emision, ju dedikua orkestrës dhe ridiku se e meritojnë me shpirt. Faleminderit orkestra më mirë në botë, Duartë Kitaj është për ju dhe ne kthehemi me ta në mes të skenës. Go, go! Okej, bukur, jemi funksionuar të krota, ju e dini që kur jemi këtu është fundi tërsisht. Dua njerë të votoni me një rrethë sociale me cilën nga të ftuarit, me cilën nga skuadrat, qëfar duan është jeni edhe ju që po nëndishit tani në këtë moment, dhe ndërkot dua të disajme me pik në këtë moment në mënyrë që qëmë se kushka prioritet, kushka prioritet për të rëtulluar rotën, kushka më pak fat në dashuri, se këshu del që ka më shumë fat në loj, apo jeni gjithë më fat në dashuri ju këtu?
Ato e morëm vesh, po. Me atë s'mos u merrni mos, s'ka çat bëjmë mos atë. Pikët, lutem, pikët. Pikët, pse zgjidhim mos atë llogarisim, se si jemi punojm. Unë do të lej emisionin po po ti pikët. Kaç mundsi kemi? O zot ngeli tum personu. Atëherë pikët, skuadra e kuqe. Ka plot 800 pikë. 800. Luanët e verdhë janë shumë afër tyre, nuk kanë diferencë madhe. 814 pikë. Ka problem, këtu fitojmë ne. Këtu fitojmë. Okej. Atëherë na bi, më fal, na bi neve ta rrotullojmë rrotën parët. Zemrën ta vodha. Okej, po pak të mjep kusurin. E kanë këta prioritet. Okej, da. Se kanë më shumë pik. Më fal, a mund kemi duart rrokite për Luanën, shikoj si garco. Të lutem, mund ta nxjerrësh pak dorën, ta shofësh pak. Shive pak gozë dhe ujë, shive. Po të si tashi, nga së rumi direkt goca huri. Po, po, mirë, më nuk i përkajmë të drenë. Po e ti po shëfë se apo tatuajin? Jo, serumi e ka morë për tatuaj vetë një. Serumi. Pa ne këshim veç akë. Okej, na tolin ordi që të rrugës. Që kur thot taj gjësot, ka marë shumë antibiotik. Më ndjeni, më ndjeni. Rrotulloj, rrotulloj. Kush nga skuadra nga Luanët e Verdhë? Do e rrotulloj rrotulloj. Ne do e rrotullojmë gjithë bashkë, se gjithë kemi kontribuar sot, që që do jemi kështu sot. A jeni një skuadrë e tjilë gjithë bashkë? Nga një dorë. Shumë bukur. Fillojnë të parët Luanët e Verdhë, visi të lutem. 3, 2, 1, ecim! Hajtë ta onë kështë atë gushëm. Oh, hap vetë. Një zemër kafe. Po, e tregoj, me tregoj. Ata rëtëllën edhe ne, japin të dy, japin të dy një jërësh. Zire dhe ti, para të qakëp tine të shi. Hetë. Rëtëllonit e ju, besi. Hajde të gjithë bashkë. Edhe ju, të gjithë të rota ju lutem. Hajde, hajde, Marini. Hajde, Mateus. 3, 2, 1, go. 1. Ka shansë me ndrujë, këtë e ndrujë. Një zemër pink. Oke, dakor. Te kamera këtu. Te kamera këtu. Hapini të dy. Një kosisht. 3, 2, 1. Falë pinkët! Kemi edhe shumë episode të tjera, mos u shqetësoni. Ju lutem kupa sa më shpejt, se jemi duke festuar ne këtu. Olsi për herë të dytë fitove, të solli shumë. Na zgjodh shumë. Shumë ti. Haram i qoftë, haram. Shumë fat të sollën edhe gocat e bukura që pate. Absolut. Dhe radhës tjetër çfarë do bëni ju këtë javë? Se hajdni prapë. A kemi diçka për të thënë për fund? Okej, okay, kupat. Kupat një herë me duar trokitje. Si çika do kupat? Se na marrini çiko që ta dini ju. Jo sepse stafi im nuk është i përsosur, por sepse i dedikojmë me emra, që ti kenë me emra të personalizuar në shtëpit e tyre. Unë i falenderoj të gjithë tëftuar që ishen me ne sonte, falenderit për gjithë energjin fantastike që i keni sjetë programit Zemër Luana. Absolutisht falenderoj publikun fantastik dhe shumë të dashur që kemi ne ndjekës në këtë program besnik. A kemi diçka për të thënë për fund, se unë dua ta mbyll programin se kemi kaluar çdo limit. Kemi diçka, s'kemi asgjë fare? Po jemi shumë happy. S'kemi asgjë, jemi shumë happy. Okej, ju e dini që ne programin edhe fitoren ja dedikojmë gjithmonë një familje në fund të këtij programi, kështu që kemi zgjedhur që të shkojmë edhe të ndihmojmë familjen Shehaj nga Zemër Luana. Gjithçka që dëshironin, një nën me shumë fëmijë ishte që të kishin pemën e këshillëve në shtëpi dhe darkën e vitit 3 që i mundsohet nga Zemër Luana, nga restoranti Mystic dhe nga Sezon Dekor. Faleminderit bizneseve që puna Falë për këtë familjen që ka kërku pemën, edhe unë, Marini, bashkë me Madhun, do blem dhurata edhe bashkë me gjithë ju, do ja u dërgojme nga një dhurata ty në fëmijëve edhe asaj nonës. Faleminderit nga zemra. Bravo! Edhe ku se fituar e tu? Faleminderit që i bashkojnë e nismën, sepse gjithë bashkë kemi mundësi që t'imbojme edhe më të lumtur. Pse kemi zjedur këtë familje, sepse me thënë vërtetën, më kujtoj pak familjen time, ishte një mamë pa baba me 4 fëmi. Okej, natë në mirë, dashë miqë, faleminderit që na keni ndjekur.
kuje, kuje. E qa ke me në vete thuje, thuje. Hajde ka dal, ka dal, amba në gjan. Mora, hopa, pëlqiu era i trupi. Prandaj ti të mora, hopa, era jo të mund të voj. Mora, hopa, pëlqiu era i trupi. Prandaj ti të mora, hopa, era jo të mund të voj. Zemra.